ուշան հանին է վետ Որսա շորշի տարմեսի տանքոսով աշտատի Մուադրասին գուրմեջա Եկամենին Քոսովար Եկամենին Քոսովար Որսա շորշի տարմեսի տանքոսով աշտատի Մուադրասին գուրմեջա Եկամենին Քոսովար Եկամենին Քոսովար Եկամենին Քոսովար, Եկամենին Քոսովար Որսա շորշի տարմեսի տան Քոսովար աշտատի Մուադրասին գուրմեջար Եկամենին Քոսովար, Եկամենին Քոսովար Եկամենին Քոսովար, Եկամենին Քոսովար Որսա շորշի տարմեսի տան Քոսովար աշտատի Մուադրասին գուրմեջար Եկամենին Քոսովար, Եկամենին Mirëmbrëma, shikues tonë të dashur tek këtë emision në Kosovë Show sot e diele data 16 shkurt, nesër e kemi përfitorin e pavarësisë së Republikës së Kosovës, 12 vjet shtet I pavarur. Pra, Republika e Kosovës nesër është në festë sepse feston ditën e pavarësisë. Ne pavarësi që na kushtoi shtrejt, por po e gëzojmë tash. Sonte për t'ia kushtuar një emision pavarësisë dhe rrjedhës së saj, se si erdhëm deri te Pavarësia e Republikës së Kosovës nuk kemi çare pa u kthyer mbrapa në kohë dhe për të kujtuar sakrificën e shumë njerëzve, e shumë ushtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, studentëve, fëmijëve, grave dhe plezëve të këtij vendi që ranë që ne sot të jemi të lirë dhe të festojmë pavarësinë e Republikës së Kosovës. E kemi një mysafir si jashtëzakonisht special, I cili na ka ardhur sonte me insistimin e disa hershëm të stafit ton, por e kemi sonte në studio një djalë të ri që dikur ishte që do të flasim për kohën kur ka qenë I ri dhe sakrificën e tij në luftë dhe pas luftës. Shakip. Mirëmbrëma dhe mirë se na erdhe. Faleminderit. Mirëmbrëma dhe mirë se na erdhe. Faleminderit shumë. Faleminderit. Sonte e kemi një emision që do t'ja kushtojmë të kaluamës tonë për të ardhmës. Po fillimisht mysafirët do të më shërbimin një pije apo don energji apo don relax. Për cilën jemi më shumë? Edhe ajo edhe e bën. Cile më don? Hajde me energji pak se. E di që energji ki boll, po pse mos me konsumu dhe pak. Të kemi lodhë të thirë, po na qëtë punë e kemë. Na punë tjera s'kemi, të kemi insistu shumë me të pasë në studio, por e kemi u patëm të akordu para disa vitëve që t'jemi në një datë kur kemi që ka t'lasim. Nesra, 17 shkurti edhe Kosova feston 12 vjetorin në lindje se saj si shtetë, e kemi Kosovën shtetë pavarë dhe sovran, përndryshë publiku e ka po ndoshta në një intervjist të vetë, vetëm një intervjist të ki bo, nëse nuk ka bëj. Besh një, do më thonë 20 vite mas luftës, një intervjist.
Pse kaq pak? Pse i ekspozu kaq pak mediau? Mos pori, u falënderit për ftesën që më keni bërë, për nderin që munduani t'ia bëni pjesëtorë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, gjithashtu ngjarjeve të mëdha historike. Me thonë drejtën, ne luftëtorët e lirisë nuk na takon shumë e fulë. Pasi që nga këndi i ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, nuk kam menduar asnjëherë që unë të jem historian apo shkrimtar. E qartë. Mirë po, nga njëherë, edhe përgjithësia para të cilës gjendemi, karshi breza u tashëm, karshi të shkruarjes e historisë të vërtet, po u deshka me evaku në gjarje... Duhet. Shëke pas liu i lindur në klin të Skënderajt. Klin të poshtë. Në klin të poshtë. Me, përndryshën Kosovë njët si klina e Skënderajt, student në fakultetin juridik në Prishtinë, në cilin vit ke qenë regjistruar si student në fakultet të drejtësisë? Si student, për herë të parë në Universitetin e Prishtinës ka marrë në vitin 94, 95. Do të thotë viti kalendarik 94, 95. Filloi prej aty fillove organizimin e protesta me një grup të caktuar studentëve që i paraprin mandej e rrashtimit. Me të thonë të drejtën, në gjarjeve tu në historike, e në veç antikë soj të UQK-s, i paraprin shumë breza, shumë gjarje historike, mundë me thonë, këti kurorëzimit fundi që ne kemi posë fat të përjetuim dhe të materializuim me sakrifica, ashtu kush që ka mujt nga këndi ti, janë, dhe me thonë, gjarje shumë atë hershme. Historia ju nuk ka fillu asë me mua, asë me UQK-n, E kjartë. Me këtë gjenerot. E kjartë. Mirë po, fatë mirësisht, une vinë nga një rreth që shumica familjarve, miqve, dashamirve kanë qenë, do më thonë, të firmëzuar që nga historia ju në këmëtore dhe me tani dhe i kam taku një rreth i shëqurë me cilin gjithë e jam di mirë dhe sot ndi e mirë. Me kënë këtë qenë në grupë atëherë? Si në rrasë e flosim për jetën studentuare, për jetën studentuare, unë i takoj, dhe më thëtë, fakultetit juridik, në atë ku u full shumë për organizimin e protestave dhe i shumë jashtë objekte shkollore, si që kemi qenë, filluan Unioni Panvore i Studentve, që ishte Unioni i përgjeshëm i studentve, ne në përbërje si student do të të ishëm në kuadër të fakultetit juridik, një grupë shukës të cilët kemi qenë në nëmbrellën në unionit panvore studentve, mojë me t'i cekë me anën që u thështë e nevojshme në atë ku ka qenë Mentor Buga, kryetori unionit fakultetit juridik, Arment Hamiti ka qenë e patëm dzirë një revistë studentve, grupi me i gjërsh ka qenë me ne Rustem Mustafa, në maheret Edmond Hoxha i cilit kishtaron në zëboshku me... Rustem Mustafa, tash komandan rejvi i njërë për publikun. Po, po, aje dhe më thonë kemi qenë zëboshku, edhe pësaj ka qenë me i më shuar se ne, mirë, po, kemi vizitu. Ky grup filloj interesimin për luftën, filloj interesimin për ushtrinë shqiptare të Kosovës, i nisi kontakte, tregona pak që në gjarin ju në Prishtinë, ndërsa të tjerët ishin në malë që ishin ushtarë të UQK-së që ndoshta për shumicën atë ishin të panjohur dhe enigmatik. Unë thash nga rrethi që vi ka qenë shumë e pakuptim të mos me qenë në gjorje me sakrificat e njerëzve të zonës, të zonës ku unë kam jetuar. Edhe vetëm ata që s'ka ndoshtë me kuptu apo për arsyet ndryshme, dhe më thonë, kanë mujtë me i neglizhu këtu takime, apo kontakte, zhvillime, sene. Kur flosëm gjithëherë, si po këthejmë të studentat atër, ishte ndoshta edhe kuha, kishte orë edhe kuha, që të mendoj ndryshe. Të mendoj për luftën e këtë fjallë? Të mendoj mos pajtushmëria me ish regjimin. Goti në një pjesë të qytetarët ishte kriju një dhe stabiliteti, na i zhvillëshëm mësimet, i apshëm diso provime, u avancaj shumë kështu, mirë po, në rrasë e këshu shumë përfundimin të në karjeren, dhe më thonë, gjithë shka ishte pandryquar. Ne si student, po flasë gjithëherë në kodet asoj zyres të fakultetit juridik, që
ishim edhe nën ambrellën e Unionit Pavarës Studentëve, do thotë që dihet ai karvoni po, i protestave që u ka paraprit në Velani atëherë. Në Velani, domethënë edhe ne ishim njerë deratar njerëz. E rikthej shpresën tek studentët, e krijoi një bindje që ne nuk duhet të pajtuhemi, domethënë me atë sistemi që ishte i stërgjotur. Të njëjtën kohë unë pota fotin të jem në kontakt me njerëz të cilët ishin në shërbim të ushtrisë shqiptare të Kosovës, madje edhe të krijimit të soj, celulave të pora. Ai beson te grupi juaj në ushtrinë në ardhje. Se ndoshta ka qenë vështirë se distanca dhe shkputja dhe komunikimi më të thonë të drejtën për njerëz ka qenë një hezitim. Mm-hmm. Ne të gjithë e kemi ditë se kështu nuk bën. Mm-hmm. Mirë po, nuk kemi posur shumë qosje mundësi, ju të gjithë e kam posë këtë mundësi, po, ka në qenë tek njerëzët në kontakte të besyshmërisë dhe në thjeshtë me të mush menja, se dikush del edhe jam sy në armotës Jugoslavi del pora. Mu më kanë dohë si i ri në për të pome në drenicë atëherë, mm-hmm. kanë qëtë pome të gjota, ka dhe ditë dyjo, duke ju shërby pleqve të gjona usen edhe dhe kanë thonë që fjollë të ndryshme, sa dush frimzuse në historitë, luftrat kaqoke, oh. drenicës, tazenbejtet e tjera, edhe kure kemi morë parasysh kujna jemi, ka ju nështumë në regjimi Jugoslavë, dhe më thonë kanë qenë shumë gjona këndërthonëse me zveti. Mirë po ka posë edhe zara që nuk i dilet kësoj armote për pora, mirë po e deshti fotit dullet njerëzet të cilet u mbën burim frimzimi, dikuj i dhanë zemër, dikuj i avronë ndërgjegje me një fjollë dhe u bo një mobilizimi malë. U bo një mobilizim. I përgjithshëm, mirë po, gjithherë mobilizimi i përgjithshëm, kur e flasim mobilizimin e përgjithshëm, anë këndë trujev shqiptore, ma dje edhe jashtë trujev shqiptore, une mendoj edhe e thëmë edhe ashtu është se pushka e demjashorit e familjes tyre është ajo e cila e ka mobilizu gjithë komunitetin shqiptor anë këndë botës, rreth flamurit tu në komtor, edhe me një fjollë është bërë një mobilizimi për gjithë. Ju si student i zonës Drenicës, sa kanë qenë shpesht të vizituar Prishtinë, Skënderaj, edhe kontaktet me njerëz të parë të UÇK-s dhe njëkohësisht bartja informata në Prishtinë se një grup njerëzish janë tu u mobilizu. Do të thonë po ndodh një ushtri. Në Prishtinë shembull, ne që kemi qenë pak a shumë në rrjedha, unë me fol për veten time, nuk i takoj celulat por aty që kërës. E kjartë. Mirë po, vitet 96, 97, aty dikon, si student, duke i po levizjet në Prishtinë, ndashta edhe atë ushtrimet e dhunës që kanë qenë dhe studentve, mm-hmm. e duke e ditur se në Drenicë ndodhet një realitet tjetër, dhe thot, ne ishëm, një grupit rive ishëm frimzu, edhe në kontakt gjithherë me njerëz të cilët ishin në sakrifice, në shërbim, se për mua në atë ku familja e shori ka qenë në Njufnë edhe për rrethin ku kam jetu unë. Po, se kam paraprit disa në gjojtë për misë gjeshori, ka qenë në rosin 91, po. Umi, por që ne të gjithë e kemi ditë kush musulmu, kush rezistoj, si rezistoj, në qëfar formë musulmu, po. Kush ishin ata njerëz. Po. Edhe do të thotë, për ata, për ne disa njerëz, ka qenë shumë e pa kuptim me nejtë duar kryqë, pakten mos me posë një përkrojë morale edhe me të qenë të bindur se dikush ja ka këthy pushën këti regjimi. Ke po shtarë të u që kësë për të parë? Me të thonë të drejten, unë kam posë fotin që kam shku të kja shorajt. Para në gjarët morsit? Para në gjarët morsit, po. Lidhje familjale me ta nuk e posë? Jo, nuk kam lidhje gjohu. Mirë po, mm-hmm. gjithë shka që më lidhë me jashorajt, ka qenë, dhe më thonë, organizimi rreth rezistencës. Të gëna pak besëshmërin të ideje se një ideal i ri, 22-23 vjetës maksimalisht, me u fut në rrethën në ngusht familjes jashorajt, ndoshta ka qenë pak e vështirë ose ka një herë dhe pa mundur. Shqy që familje jashorajt gjithë herë ka qenë modeste edhe sot jetë modest ata edhe janë dere hopur për të gjithë. Për shkak të sigurisë kam pjallën, se një ideal i ri ka një herë mundur me qenë edhe... Unë kam posë fotin
që si nxënës në shkollën filluare një fëmijë të jasharëve atë ku e kam posë në klasë. Fazdiu i cilin gjatë një smundje më vunë pa të vdekë në klasën e katërt filluare kemi qenë. Qysh atëherë kam cekë një emision të vetmin që kam qenë më herët, kemi shku gjithë klasa me mësuesën tonë Roza Goshën atëherë, dhe kemi shprehë ngushtimet, e kemi posa ka qenë gjollë i smurë, dhe tani edhe ma vunë për ngushtime. Do të thotë, edhe si fëmi, aja familje ka qenë njoftur për mu, për shkak që unë kam posë gjollën e tyre në klasë. Kur shkove në familjen jashtore si rritun për atë? Si rritun, rritun dikon fundin vitit 96, 97 tani. Ishe student në atë kohë kur? Po, si student, janë shpeshtue takimet, mirë, po, vlenë të kësuhet se ne edhe geografikisht jemi ofër aty me shtëpia, ndoshta Murotin, Bekimin, Lulin e Bashkimin i kam pos, shme thonë, edhe si femi jemi një. Më thonë, tjetë e ke pos si pik referenca ndërsa, për pika, takim? Pik referenca, apo aj që mua më ka frëmzuar ma shumëti, pra bashkim. Që më ka ofru, më ka hop dhe në është Bashkimi. Me Bashkimi këtë pos kontakti? Po, Bashkimi, me cilit ju ne i kam kërku të duhet në orë me diso shokë, jemi të mendimit për më organizu në rodhët të QK-s, kemi kam kërku, kam insistu nga ai që më përkroni farfurme, apo të më jap mundësinë me qenë pjesëtori që kësë. Dhe ai është, dhe më thunë, dërë njërës të porë që mu më ka hopë. A kanë qënë shpeshta që takimet e juja dhe shkumja jote prej Prishtinës në Prekaz? Dhe a keni shku në shpej mas pali apo të në Prekaz, kur keni pas një mision caktum? Nuk kanë qenë aqë që shpeshta, me thunë, drejten. Pasi që siguria ka qenë në atë ku gjdo levizit ka kushtu me burga po mejet, mas në njës të të mënë hëgjës e Zahir Pajazitit. Është vërtetësu, ta një burgas në i tasonit, për cilin nuk kam qenë, dhe më thonë, djenisa i kishte orë të kjashorajt. Edhe, dhe më thonë, gjdo levizje në atë ku të ka kushtu. Gjdo levizje dhe të kushtu, që jemi mundu të jemi sa më diskret, edhe nuk kemi posë diçka ma speciale takimet të nga kanë qenë si pas nevojave. Si pas nevojave. A keni pas detyra të caktume, si kërë që po? Ne si student, po flasë si student. Si student. Dhe më thonë tash fatmirësisht, janë shumë student që të jetojnë edhe gëzojmë këtë liri, këtë pamarsin praktet se cilës jemi. Dhe thëtë qëllimi ju në studentur në atë ku ka qenë ju lufta frontale aty për aty të bëjmë një aksion, të bëjmë diçka. Po të ndikujmë nga këndi i ynë dhe një sensibilizim, një organizim dhe ta kuptojë njëa se vërtet është dikush i cili është ka e organizuar luftën e ushtrisë qendrore të Kosovës, ka sakrifikuar, ka bërë, pasi që organizimi i celulave të QK-s është shumë i hershëm. Kur daton? Që nga vitin 99 ne e kemi ditë kur ju ka kësi pushka për hetë, por rëthimi që ka qenë të kja shorajt, shumë njerëz ne kemi ditë që, dhe më thonë, janë njerëz edhe luftës e 5-6-7 morë, si kur më pyte ma herët, i paraprinë, dhe më thonë, këtë duhet të adin njerëzit, se nuk ka qenë lufte o QK-s, apo 5-6-7 morë, si një serial, el shumë, po luftojmë gjithu. Po i kam parapri 7-8 vite sakrificë. Tregojna për qitë 7-8 vitëshin e familjës jashtore, si kanë jetu këta, si kanë... Unë padosht me dollë jashtë kompetenca të mija, apo me morë përgjëcine dikuj tjetër, sepse janë vetë familja, janë dison nga bashkëftetorit e adem jashtorit, të cilët kanë rukëtu së boshku, kanë organizu së boshku, mirë po për opinionin shumë rëndësi se familja jashtore ka qenë derë e hopër, për të gjithë ata të cilët kanë qenë në një vitë të njëjtë paka shumë me bindje të njëjta patriotike e komtore, ndërsa grot dhe burrat e familjes jashtore kanë qenë, dhe më thonë, të gjithë në një ankë një farfurme, në një rezistencë e cila ka qenë e stërgjotur, po në të njëjtë në ku kanë qenë edhe në një pritje, pasi që një pritje ndaj të gjithë, po do të ndodhë dhe edhe ajo e qka ata veç do të tëtë i kanë kontribua asoj luftë, asoj rezistence, pritjet, premtimet nga njerës të cilet
ka marrë përgjegjësi se luftën e ushtrisë shqiptare do të organizojmë mënyrat më të mira, formacionet që këto mënyrat më të mira do të kemë furnizime të materialeve ushtarake e gjëra, domethënë kanë qenë vite të sakrificës, vite të vështira, edhe për grot e familjes rjashore të cilat kanë prit në çdo moment, në farfurme, 24 orë kanë qenë të mobilizuar, se gjithçka ka qenë e mundshme. Do të thonë për 8 vite rresht, mos më shumë, familja shore ka qenë e mobilizuar dhe ka prit një sulm të mundshëm ndaj Pa dyshim, edhe ato jam shumë i bindur. Si e furnizuar me ushqim ta mendoj sërmu? Se 8 vite në një rrethim dhe një dalje vështirë jashtë mureve të kullës e ka vështirësuar jetën brenda shtëpisë. Si e furnizuar me ushqim? Si kanë lëvizur? Gjithashtu se ju po insistoni do të në ato pikat ku janë edhe më të ndihshme edhe ku janë më me vlera, i kisha thujt ashtu. Pa desh me lujtë rolin, dhe më thonë... Pa, na nuk pëtpysim ty me dole, jashtë pasër që e dindi. Të cilit mundën me evaku, me tregu gjona edhe ma mirë sëhen, mirë për familja jashore gjithherë bazamentin ekonomik e ka post mirë. Nuk diskutohet ajo? Duke u nisur nga pasuria dhe të tukën që kanë post, të mirat materiale nga buqësia, e mbi gjitha rifoti ta kanë gjeneratat, por abacë rifat që ka emigruar atku. Unë pyeta si ka bëu furnizimin, sepse e ka bëu vështirë me dalë jashtë kulla për shkak të kërkimit nga porta serbe. E ka bëu vështirë, çdo dalë ka më kushtu. Ata kanë qenë të bindur edhe për ta vështirësi. Nuk ka bëu. Vështirësi nuk ka pasur. Domethënë ata kanë qenë përgatitur në ballafaqim me 24 orë tregova më herë. Po. Vim te data para sulmit të forcave serbe, domethënë para datës 5. Ti me 2, 1, 2, 3, ki qenë në Prishtinë, si sotë. Në të thashtë dhe majet, do thënë, shkurja të kjashore, njerëzit me cilët unë kam komuniku, kanë qenë në gjorje, e kam postë pa mëshme shku në vetë, haqë se po vi për shkaj, do më thëmë, po kanë qenë njëzë njerëz, është një pityre Bahrinur e Dini, në shok gjenerate që kam postë, do më thëmë, në shku në fillur dhe të mes me kemi qenë një klasë, mandej, Shqyqeri Musliu, që thashtu, prej studentve ka qenë Djolë Rogjes Fazli Fazliu, mi përmen me emra, me sigurisht të gjotët listat cilët, për mendoj që kemi qenë në nëgjore se është grupi armatosur, është ka kryu informacionit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, një të nku, një farfur me këta që i përmendat fundit kanë qenë edhe një loj zëri për mobilizim të studenta në Prishtinë, na kemi ndiku shumë në organizim protestave të këshuk të caktumë aty për shambull. A kemi pas fështie me bërë organizim se Kosova të filloj atëherë me one gjithër pa desh me morë atë pasfotën e Lajt Hasanit dhe tjetër dhe tjetër pa desh me morë gjithër atë timunin dhe më thonë për mu mjaftën që unë kam qenë në ambrellën e aty në organizimeve dhe kam post njërës të cilët i kanë pridë, me thonë, aty në njëra indirekte në kemi mujtë me ndiku, po qka ka qenë me e mira, kur flosëm të këprotestat të studentëve që manë fund edhe tituit akademik kemi rosin e rektorit e jupë statur cili del bol studentave aty dhe të tëtë e sakrifikojnë edhe vetën, mandej mësim dhenë si të tunë, dhe të tëtë gjithë shka levizit tani në një frymë më të mirë. Po në të njëjtën ku rriteshin kërkesat për armatim tek komandonti i ynë Adem Jashori për luftën. Dhe me 4 marsht ju shku në prekazë. Po të tëmë që i paraprin vizitat e më hershme, në gjorjet e më hershme, nuk të dëma, nuk është e një vizit instituive. Dhe më thonë, a e një thirë për e një kujtë atë natë? Pa desht, është ndoshta dhe pa mundur t'i cekum në gjorjet, ashtu si që kanë qenë, diso i kemi të shenun me diso mundën t'i evakuin edhe shuk të e mi. Të tjirë, po. Shambull, gjithë ditë rritej bindja se nuk ka tjetër vetëm luftë armatosur. Në më thonë një bindë që më duhet me cek një rast që në ka ndonë në skenari para doles publike të qërkes me bashkim jashore.
bashkimi ka ecë gjithë armatusën, për dalim nga të tjerë, do më thonë, edhe nuk e ka nola, ka leviz, u do në qytetë, shtu që, edhe një ditë pazori e hane. Në Skënderaj. Në Skënderaj. Nën përqillin e policisa e kishtë qenë, bashkë të kullkryqë aty në Skënderaj, i flugën policia dhe mbropa i flugët, në të gjuën sërbe për mendol bashkimin, e shiqën nga mbropa, edhe durën në Rovelvel, po njëjtë në kuën dhjerë një bumë, ka qenë me një njipin e tyre, Abedinin një cili ma vunë patë vdek, edhe unë isha me njipin e tyre, shukën të temë, Bahri Nureddinin, në një shiturë aty për bollë. Do thonë, para prakesh një 20 minuta, na u përshedetëm, bisedum diçka, kur këmorë dhe hajde, ishte në pytje me shkunet me dikën për i Prishtinje të këta, tha po në regullë, thëtë Baljadem ka thonë hajde. E njëtën ku u kryna të biseda, unë me Bahrin në shiturë, kur po e shohë bashkimin e nxurri revolverin, do thonë nga dera, nga pomion e posha vetën bashkimin. Po njëtën ku i ndëgjova krismat e automatikut, do me thonë e sulmun. Kur e sulmoj policit duke gjujt për pjetë me dërzu bashkimin. Me munal. Po. Edhe ja gjunë bomben Abedinit, ndërsa e ndjerë revolverin. Po ja u këthen policis. Ja u këthen policis, po gjithë herë të ju në tërhjek e si për bashkimi, tërhjek e si për, edhe futët në një, ku ka qenë aty, jeshtë në tërtejtë e produktit, ka qenë edhe një kiosk, dhe në mes dyve me ulshu poshtë, mbropa me do nga shtepia që ka qenë trektora atëherë. Po të njëtën kur e shofën futët bashkimit, a i policit duke ju flukë me gjujtë atëhonë, kur ullët kaculitet me morën të thëmë, me azesu. Unë nuk e di që është maja pëzotin muna atë ku, është Bahriu që e spjegën shumë a mirë, thëmë, edhe e hapë dhejë në shiturës, edhe i piskas policit une. I piskas me një ndoshta pak nga friga, pak nga dëshira për ndiku në më zvrosjen e tina, edhe ndoshta sot me piskit së më i piskas ashtu. Me gjithat zonë. U tërhek polizi e ktheu automatiku nga ne. Do më thonë, e la bashkimin u këthy nga jo. U këthy nga ne, ne e mbyllëm shqituarën edhe u gjujtëm brenda aty në roftave me Bahriun. Edhe apet e qova kukën për shqeqaja në ena, polici për gjumë për pjeta në, kështu pa kontrolë. Po e kënë, e gjujtën nda i bashkimit e vazhdoj. Mirë për one u binda se nuk e vrau bashkimin. Bashkimin pështoj? Bashkimin u binda që pështoj, ndërsa Bahriu ishte i bindur se e vrau. E vrau në bashkimin? Edhe, tha marun Bahria. Thash, më rëndësi, thash bashkimi pështoj. E neve në rejhim pak thash në ndonë qëtë dhe pështoj. Po e mbyllëm në dhejnë nga mërëna. Në vitin 90-ni? Jo, kjo është vitin 97. 97, para doles publike të qekar, para doles publike. Para doles publike. Në të tuarit. Edhe, këthejmi prapë të... Do të tëtë, këtu janë në gjorjet të cilat, mua në veçantim kanë shti me besu që mundemi me rezistu, edhe ndaj forët sa të armatë usërë të sërbis. Sa o kom shti me u bindë që mundi me rezistu? Sa o kom shti me kriju bindjen në mendjen i ju që një grupi njerëzve mund me bo të pa mundurë ndaj sërbis? Me të të drejten, ju letë, Jullet, mirë po, thash për në atë ku unë edhe gjithë herë që ujë vetën me fatë që ma kanë hopë dherën bashkimi, Ademi, Homzat, edhe ata kanë qenë vetë frimzimi. Po mjetë që i ke po në shpetyne, armatimin, ga dishmerin, bisedat, moralin e lartë, ata kanë qenë vetë frimzimi, edhe nuk është do është fajt me mendu në qëfë se vetëm pak e qenë, në më thonë në atë... Ka vej zemrë është qip? Shqip, nuk ka qenë shtje me ju binë. Që i këthejt përshko Sërbis dhe bohat sa festojë për shamull 12 vetëhojnë e pavarësis? Thamë dhejten, diso gjona, asë vetë nuk i kom paramendu që na vjenë. Puna kështu. Derin këtë, po. Derin këtë, mirë po, gjithëherë dolmi, aqë ka qenë një sakrifiz e modhe familjes jashore. Dolmi pak ma vonë të sakrificat. Datën 4 mars, ju ishtë në Prishtinë. I të gumë këtu në gjaj që kam para pri krejtë
ngjarjes mandej 5, 6 dhe 7 mars. Me kush shkove ti a ditë në prekazë dhe a shkove rastësisht apo a kishe në informacion do të ndodhë diçka në prekazë apo është duke ndodhur? O ishte lufta e Likashonit qeresit. Majat pa të ndodh lufta në Rezollën e Rej. Po. Kur teksa ndukoni, dhe më thonë, të kula aty, veç edhe aty ju dha një pushk, serbe ju tregoj se, dhe më thonë, lufta ka morë për Musa, pak ma të gjera, lufta e Rezollës të Rej. Aty, mandej, dolja publike u që kësë në skenë, edhe unë e thras bashkimin, kër ndodhë në Likashan, kam posta telefonin në shtëpi. E kam posta telefonin në shtëpi. E thras bashkimin, dhëtë, shëqë, dhëtë, ja, sët, ja, kur. Dhëtë, nuk di që o ka bon, edhe qështë, qështë, shtiro ka i vje puna. Dhe më thonë, ata e kanë ditë që diska... Për mu një mesaj, ja, sët, ja, kur, kër e thëtë bashkimin, për mu ka qenë, dhe më thonë... Diçka që për ndodhë në vërdet. Unë e shkoj, në Prishtinë mënuëm na me bon në takotin të në Levizje, edhe shkoj të Rustem Mustafa Fantasti që ka banu me Bedri Bajramin dëshmur, shtë dështë. Remin këtë rast. Të Remin. Me Remin kishëm shumë a heret në këtë jashartë. Dhe më thonë, ju e qutë Remin të jashartë? Pu, maspari. Pu, ma heret. Dhe më thonë, kontakti parë me Remin dhe komandonin legendarë, ishtë ju pik ura lidhësën mes të në dyve. Po, Remi ka kërku pas burguësjev që kanë qenë të sudejnë dhe në Prishtinë që i cejka ma heret, më thonë, unë e kam hezitu shumë me full direkt me njerëz dhe ka qenë që është që sigurija, kemi posë përgjëtësi shumë nëllë dhe për mësme full palidhje mundzin duar kreqë. Ka insistu Remi, mas një ku e kum pytë bashkimin që është tash ma heret, dhe thëtë, po, ka thonë, mund është më orë, dhe ja kum japu në një emën në atë ku e kum pytë Remi në kënë njeti, që po dënë me a jenë rrida, thëtë që e kam njëtë Zahirin, po, thëtë, e kam një shok në Shqipëri, thëtë, mundet me më identifiku për mes tina, thëtë, Ademja Shori. Ajo është mërgimi. Mërgimi që është fjalla për... Mërgimi. Ndërsa, po të njëtë në ku që është ka morë vesh ma vuën, Lulli ma ka tregu se mërgimi i pas ka pasen Lulli të atëherë që janë dëshuk dhe studenta në lapë, njëhen me dikën të juvin aty, po kanë dëshirë me shku. Me bashkan gjitë. Me bashkan gjitë atje, mundi me i qitë në lidhje edhe bashkimi mu ma jepë mesajin e komandonë të ademi, do të mund është mi prua të ashuk. Tani une me Bahrin e qojmë Remin aty. Te kja shohet, vazhdojnë kontaktet, rikryuet ajo linja që është lab Drenic, morin përgjëtësit, dhe të përmes Ramon Romës, që është, veç e kështë e morë përgjëtësit, po ishte djoli miku të Ademja Shorit, cili kështë e morë përgjëtësin për zgjerimin e formacionet në zonë Sholës, ta një ndërlidhet me Remi, kështu që bëmë në një urë lidhëse, dhe të lab Sholë Drenic, po. Dhe bashkë me Remi ti me 4 mars, në sytë për Drenic. Që shkullë të dëvahruma? Kur mi thëtë bashkimi ato fjolë jasët gjakur, e unë në marrë një mesaj shumë qortë, edhe u shkajtë Rusta, me 3 mars në tas ligje, i thamë, shëqë, jasët gjakur, dhe të ku me shku në apokshyrë me budi qka knena, të së përhopën, dhe unë e thamë, i gjallë pa shku nesër në prekaz nuk bëhat, edhe ti duhet me orë me mu. Jo, jo, mund nuk ko kuptim shkurja ju në atje. Quëm në mëngjes, vjen Rustat e unë Velani, me Bedri Bajramin, me një kërë bugel përzhu e ka pos Bedi. Me kërë ulltut? Ulltum dheri të kruni i mrejtit. Po. Të kruni i mrejtit, se ishte ai punkti fam keq në Komaran, që nuk u dzejshë më shkuane. Po. Edhe ulltum në për ato orat... Korotices të e për. Korotices e për, me dolim në korotices të ullët atje, tani vjen një autobus, i thot ka qenë, kujtuhet, po të njëjtë nditu bëke varimin në Likashan. Tani na shkujmë më rina në Skënderaj, shkujmë prekaz, aty ka qenë Bësi Shaban, pak ma vunër bashkimi prej një vend vëzhgimi, veç u pomë, jo. Të më thonë, rojët aty kanë vazhdu prej të natën i dhe se tuti, një farë loj... Aty ka qenë, thashe, ma jetë mobilizim. Mobilizim, një farë gadishmërije, një farë... Gadishmërije, që shka ka qenë e qortë. Dhe ju në me 4 mars ishit në kull të jasharë. Të jasharë. Bashë me
Remit. Po. Çka ndodhi atë natë? Domethënë se Remi më duket kështë lëviz për Likoshan, sipas informatorëve që kemi dhe sipas asaj që është treguar më vonë mandej. Aty do thotë ne rrim gjatë ditës e kalojmë ditën. Aty në atë ditë ka qenë Rahmoni aty, dhe në brome në najtëm aty, lafe muhabete, ashtu si që ka qenë tradita të kja shartë me të pritë me ngroci. Dërsa në bramje, qështë është organizu roja, si gjithë aty ka qenë aja. Më interesën, kush i ka saktu rojet? Kush ishtë aji që të shkët ti jenë këtë pozicion, jenë këtë pozicion, dikush në gjumë, sigurisht sepse dhe pushimet është me bo. Është interesant se frymëzimi për rezistencë të armatuës vërë aty ka qenë në gjenët gjokut të në mëndaj. Nuk ka posë shumë nevuj aty mi thonë ti këtu apo aty. E kanë ditë se cili pozicion në vetë. Gjithë kush, po mëndaj të gjithë antartë dhe njerët që kanë shku të kja shartë, mëndaj që i kanë ditë, kanë shku të vedeshëm, se për nëryshë nuk e mujtë me ambientuti në atë rreth, në qovë se nuk e qeni i vedeshëm, se edhe duhet vdisesh për liri, edhe duhet të rezistash. Dhe të thëtë, pak a shumë është doshtë me posë bindjen, që këtë gjera janë shumë nërmole, këtu e curi, dhe të thëtë, nuk ka qenë shumë shtirë për me mobilizua. Dhe ku shkut me 4 mars, a o informu që po ndodhi që kamë dhe vërtit, edhe ajo thirja që ju boj juve... Nuk në u ka bo thirje. Po më lejtë ty që tha, o sot, o kur? Tash bashkimi, dhe më thonë, më ka thonë që informot, është ka dhe dhe. Informot. Bile, tani ma vojnë e ku morë informot, bashkimi, një 2-3, në jetë ma jetë kishë pasku në vizitë një kushere jame të shqyqëri Mosliju me Rahmon Romen. Gjatë notët, kur ka ndojnë vëzhgjim, po ndërlidhen gjerat ati kur po bisedojmë. Edhe me sheqen, shpasto nuk po di qa po bonët që shtek, bile kur kanë bo muhabeta shumë, ato aja gjyshja e sheqes Halla Zelfi që i kemi thonë na, i kishë pason loke hangë të pitë këtu, thët që në esni se adej me homë za flenë shlirë, kujteni që ju konë në rojë këtu. Po e na i na dolë me vëzhgu, se në thët joje që në esni manena dhe... Dhe tëtë Halla Zelfi ka qenë qika e minlotit, pe i eksperienca o të maheshme që aja i ka posë atëherë me levizit ka qoke, e ka ditë qëfar rëndësie kanë edhe bashkimi Rahmoni si Musafir, që janë aty, të kësheqë aty të Halla Zelfi. Edhe këtë, dhe më thonë, shumë gjona informota jenë dërlidhë gjithëherë me njerët rejthit tim, që kanë qenë gjore një dhe me organizimin luftës të qëkeset, për ata edhe për mund s'ka qenë shtirë për mi ju binë kësoj qështje. Disa orë para sulmit jemi të më thonë, ju ishte të dy me 4 mars. Gjithër të 4, po insistoni të 4 mëse. Se mandej 5 dhe 6, atu i di, po 4 shë është, cila ka qenë tema e besedës? 5-6 herë, vjetra herë, sojmë shku të kja shartë, nuk e di para 4 mësit, me tonë drejtëm. Aty kam po dison nga kushëret e tyre, është Lahreci në kam poshtë, ndërësën, mas shpeshtë aty dhe Rahmon Romen. Aty sa është? Të kja shatë, po. Kështu që shpeshtër nuk kam qefën e me morë krejt atë rullin e evakuusin. Po janë kondit... Pasi që janë edhe njerët të tjerët e cilët sët fatmirësisht jetujnë edhe mundën mi thënë gjerat nështa mi plëcu diso që une nuk kam poshtë fatmi po, apo mundësimi po. Kus ishte në lojë atë natë me 4 mars? Ne... Apo në lojë të me 4 mars, në najtëm hëngëm dorë këtë. Biseda zakonçme. Për luftën, për... Unë kam qenë pak ma i shëshrumë me një djallë të rritë ty në kushtrimin. E cili sërë më shku aty në ka pyjtë që fare vullë e ki. Aki orëm. Aki orëm edhe, unë bëshë aji gore me të dhe ja. Shlëftuat, jam studentën dhe të këtë musa dhe të na. Musa dhe të na pa orme. Dhe më thonë është ka qenë në bilë. Në bizeta të rritë që ishëm aty, Rahmoni e Rejmi e bënë një plan me shkut mi po shuk të plagusën. Që im plagusë në Qirez dhe Likashan. Ne e organizumë më rujen, ndërku
si zakonisht kënga e qiftelia ka qenë shumë e pranishme aty. Edhe atë notë, në më thonë, edhe atë notë, dhe qiftelia dhe. Homza, Ajvozi, Kushere, ka qenë Ragipi, Besimi, Fitimi, djenë, të që ka në ratë, dhe ka qenë një ambient shumë i mirë, shumë i ngratë. Dhe thotë, edhe ata si të ruhet udhëtojnë për të shokët, ne mbesim aty, organizojmë rujen, fillimisht kanë dalë në ruje Besimi, Fitimi, kujtaj, edhe Ajvozi. Deri ka ura 12:24, mandej ka vazhdu Homza e Ragipi. Homza dul vetë në ruje, pasur të dëmëj. Deri në tre, e unë e kërkësha bashkimit, me dolë bashkë me bashkimin. Po, se dhe jeni qenë afer të dhe? Afer si, ja. U hapetin, mandej. Bisedat. Bile bashkimin kujtu e këmë tha, po thot Balja Homz, nuk o mi mu gjinë këtu, se nuk pivje i Ramir. Dhe më thonë, thanë ty që... I kështë pasto bashkimit, Homza. Largohet, dhe largohet. Po, mështë në u gjinë të tu, se diqka me në ndohet, atë dhe mështë në thoi njerë që ke edhe filon një kryu, ja u po shërën, apo diqka, se ka qenë një farë bindje e njerë, dhe ka njerë që... A ka pos bindje, ka pos në shta aty këtu. Më thotë bashkimin, thotë qështu, thotë Balja Homz, për thotë, edhe unë ju avyta Homz, thash Homz, thotë për më vjekes, thash për unë një mordë, thash edhe kam qef, qka të bëhet me ju, me konë qëtu. Unë përqafej Homz, atë, qikur e pranoj atë unë, dhe thotë, dhe jo bësh e kipta si në shpitonëve që thëtë nuk kem qef me na uthydi që ka ndurë në atë furë me na uthydi, dhe tani Janisi ma tregaj rostin e, po këtu ma tregën ma vunë, dhe thonë, ndërlidhna njerë me rrujnë, tani ma vunë ndërlidhna të këfjallë të Homzës. Edhe, unë rrijë aty. Rruje, bon rruje të tjetë 12, mas dhe shkoj me flejt në dhumën e vugël me bashkimin, në atë pjesën e odës dhe vugël, e para dhumën e odës dhe vugël. Në ka ura 1:30 me nxëjësit, qëto? Në vjen Ademi edhe në prejkë mu, qëto? Ademi ishte... A i ishte me shukë, në vjen një po u këthy a i. U këthy? Para se me dollu në rruje, tash nuk mëj me thonë, a ka qenë 2, 1:30, mëj me gabua, vëtënë. Po, dhe me thonë, para se me dollë, para 3. Para urës 3. Para urës 3. Para me nxesi. Po, dhe më prejkë mu, unë e minëra në quna. Thëtë shuqin, talasht e ata shukët. Ishte fjalla për Remin. Për Remin. Ndërsa ti e din ku taku është me ta. E kjartë, e murë me sotë në ti. Po, në regullë. Erdhe ura 3, hinjë në Ragipi, dhe qënë në qënë, u qumë në bashkimi, po dollë në ruaj. Me e bon në Rimin në ruajës. Me dollë në rruj me neve, edhe dhe tëtë u bom trena. Dullëm, në vëzhgjëm, une pa kurështorë mi ditë dësene, e pëtë që pa këma shumë bashkimin, a i paksin hajgore, qështu, lofe biseta, me plokull, me aljun, edhe a i në e tregëj ke rostin, në likashanë në qërejës, qështë, i kështë e posë me që ata që e në vroa të, edhe, pa ka shumë fjollë frimzuse. A full nëherë për frikë, për me të rëson, gjatë këtë një minutat të rëvës, orëve të rëvës. Ju, për frikë, për të heqje, për evakuim, për qëka u full? Gjatë rëvës. Gjatë rëvës, ne e kishëm një qenë aty që ishte usilke në përabur, aty edhe, si kur ndëgju në gardë diqka edhe, qani po lejanin, edhe mu më tek, thash bashkin, thash krisi gardhi. A i ekipi tute bashkimë. Po të e përpi tute. Me shakasi. Ta është krasë përgjësisë që unë e nisha. Po. Qeni leke, më do kësi... Levizje. Levizje. Edhe ju te i ka bashkimë, ta është vetë dujna me dollë malë. Në malin që shijet përbos pia të... Ja, s'ko shka dhe, ja s'ki qenë, ja porrinë, ja edhe murën vendem, dollëm. Hadë të dy. Po, bile bashkimë, ta hazë, po të kruhet, apo dollëm. Edhe dollëm malë, për qidhet njën dollëm e veshgumë kretat pjesën deri ku shifët fabrika e municionit. E municionit, deri në atë rafë si që shifët. Po, me tonë drejten nuk në ditëm kërgjo. Mirë po, gjatë kër u këtheva aty, Homza, dullë, edhe për nga të regën që ka pranu telefonota. Ka folë me... Ka folë me dikam për drenosi që në kur nuk e di kush e ka thirë dhe i pas ka thonë që
Ka levizje. Ka levizje nga Drenosi për Skënderaj. Forca ta mbarë serbë. Njëjtën ku më thot, ka thirrë thot edhe Halimeja. Që s'm ka thirrë ta kur në telefon, ai e ko e ka pos shiturën këtë hyrje e fabrikës municionit. Po. Se ka qenë rruj gjatë natës, dyqan, e levizjet shpeshtat të automjetet të vugla të serbë në fabrikë municionit. Po të në atë fjoll, më thonë, ishte gjithë me në gjithë si hershëm, hale... Tre ora, dikon. Hale ter, pas tre. Pas ora, tre. Vjen Hysen Ngucoti, njeri prej ushtarëve të formacionëve të gjëkes. Do më thonë, që ka qenë një organizumë atëherë, edhe thotë, Brëbëneq e deri në Tërnavc, aja pjesa që ne e qumë bëjteshtet, unë bush me makinerisë serbe. Që ishte një sinjal që ata dikon një nisë. Edhe, në bisede a Shqipër me Hondën, hajli ku, sa në Hondëa më ka të regu shumë gjona. Qërin e kiti? Në shta atu kanë qenë matë pak ta që ajmi ka të regu, për mu kanë qenë shumë shumë. Edhe pjusën e ndërku ato. Komandant. Këtë për hirët opinionit duhet me cekon gjithherë dhe me ju tregu njëzve që shpesh kemi dëbej me njëtë pëse si kam evaku familjen, pëse aton, pëse këton, e të biseda asi për dhe thëmë po familjen në rrasë që kemi suen që a dojna me bo. Thët që kep, thët, në vitin i minë që në altën e ja u këthim pushkën sërbe, unë e rifoti edhe ademi. E qom rejthin i plagum, e qom rejthin edhe dollem jashtë. Nga neglijenca e rejthit, do thët, erdhen sërb, edhe i rafin këjshinë njërët madje ma largë. Pat do me ansore. Pat do me ansore, edhe si kur njërët nuk e kuptum që në med vërtet ja u këthim pushkën shkive. Bile ka po zënën atë ku më kujtuhet që kanë thonë, ja, me kushën të bidesha ba më rotit, me ja këthim pushkën shkopt. Dhe më thonë, ka po zona që të këta mandej, ka po në nëndjezje pak ma. Të bindu në atë sistemin e atëherëshëm, nështë atë dikuj dhe si ka mungu të diqka në atë kua, po pëtan, edhe ka po zona që është pa mëndshme, bindja, friga nga sistemi u gërthavë, e ka kriju bindjen e sikur është e pa mëndër me rezistuat. Edhe sa të homëza natë e një një u këthim pushkën, edhe familje nasë se heqë mas kujë. Tani rosti i dytë, ndodhi rosti i dytë, x rosti edhe e gjojten homëzën me një snajperë, bashkimin në Skënderaj që ta tërguar rosti ma herët, rosti i dytë në Ramazan, thëtë edhe jem pjesë e kësoj luftë, thëtë, na familje mu më tërhje kështë ashtë të hënë, si me hitë e nona ju e të mutra tua, po nuk delë kërkush jashtë, thëtë se në Ramazan që të qëllumë, thëtë, i madhe i vugël, i rëkenormet, i plagosëm shkjet, i këthym, ju ka kryu bindja të gjithve që mundën me rezistu. Me rezistu, mund me kryu një punë. Thëtë edhe, karshi këjshive, po pi hi e kone këjshive, që kam ju bonë. Hajde dhe këjshive, po him për ju thujmë, në është ta hosu mirë kuptim, që kam i bo fshotit, edhe dikur shoburë duhet mja një kësoj pune. Këtu ishin fjallë të komandantit? Këtu ishin fjallë dhe me thonë të homëzës. Edhe... Nuk këtë në tu me hikë, dhe me thonë familjen për jo, se ka qenë bindja dhe... Ishte një bindja dhe... Kjo është një, duhet ta kuptujmë që se të kjo rezistent, ne kemi orë si rezultat i 7-8 vite dhe të ma hershme, që kanë qenë gjore gjithashtu, në gjorje, dhe më thonë... Që i kam parapri, dotës. Që i kam parapri gjithë shkofit, jenë pjekur gjerat në këtë furmë. Edhe vim tek... Ora 4. Ora 4, 5, e tutje, ne i veshgujmë molin, këthejhme me bashkimin, del homë dhe nashethet, mos levinë shumë se të ka njësë mos dritë. Edhe vrejme. Tash... Aja pjesë e rezervorit që ka qenë në fabrikë, kanë qenë të vendutur kamerat, gjonat, për nga u vëzhgu familja, regjioni, aty pikelor, strategjike. U këthim aty, biseda e sipër, më rritëm na, veshte e ura gjoshtë e mëngjesit. Mëngjes. Po flosëm. U këthit në oda, biseda të jashtë. Rezet e porat, dilit, është me thonë, mas shtepisë, familje kanë qenë një kërë drushme, furra e buksë më avunë, ku ka qenë mitrolezi i vendosër,
edhe biseda si për 6 e pasu me edhe unë aty. Është shumë interesant. Kush ishte në gjumë? Nuk kishëm, tash me komandon me ademin kishte ordur Dajaus, Osman Geci. Kishte ordur gjatë natës, i pas ka thonë që nuk t'lon vetëm, po i me ty. Dhe rrujet e kan hetu që kur ka ordur, dhe më thonë logjë dikun, para treve thash, kur ka ordur ademin, me sigurit në atë ku ka qenë, që që ka morë vesh më vunë, i shëqun nga në redinu shtoku. Dhe më thonë, dhe në hyjet logjës aty, dhe kanë gjosht e pasomet aty, do më thonë, është shumë interesant, da e gjori nuk më pjekët për i syve, kur ju bjenë rilejt avademi. Të Udës. Të Udës, dhe ne ishëm për bolë. Në barë. Në barë. Edhe auqu të burë a fjetë. Ne. Ju drejtu juve. Po, po, qumë. A i është në gjumë? Aj, ju veqërorë rilejt avu, i qeli rilejt avu. Durbit ndorë, për e shiqen piken e vëzhgimit nga fabrike amunicionit. Po, me një farë qëtësie shumë interesante, që s'ta ka bërë për shtypjen që ne i posulmohemi. Duke shiqua të, thëtë o djenë dhe përgatit du nga dalë që shkit për navin. Ishte fjallë e komandante. Të e kjurë fabrike e amunicionit me Durbit. Ato fjorë si kur shëshrohen me krizma pushke nga klinë e ullët. Që e bjeni faralarë. Dutër krizma, dikush prej shokuj në sinjalizaj. Thëtë, po pregatit nëse kur rizit po navin. Ta një veç e theksej. Pozicionin e ka kërcu. Edhe në i raportit të morë me bashkimin dhe me plokun në liun. Po të njëtë në ku, edhe një 3-4 krizma nga Laosha. Edhe e sinjal tjetë. Po, ta një veç e pas ka morë një telefon atë më avunë, morë vesh kush ka qenë Shani Geci, i cili e ka sinjalizu, thëtë se, jo njëherë po vinë Laushkë në kana, dikur tani ka thonë, jo, jën ka vinë tek jo. Në atyve vesh ne morëm që tek ne në kanë mësy. Gjatë atyre krizma që ke nga klinja ojtë Laushka, njëtën ku, veç u zgjumë djemë të ri, besimi dhe fitimi, erdhen tek mitrolezi i madhë atyve, po më duke për ishë sëtë ka i cënë, tëp, hinën aty. Të furra si ishte. Po, të furra aty. Ragipi u shdje shkollëve të pushtë. Dhe më thonë, nuk ka posë në vej për komandë, ku me rëvendohës, zdo gjaj ishte... U shdje shkollëve të pushtë, që ishte fjetë në udë aty. Masti Dajaus edhe, gëtë shumë qetë. Një farë qetsie si... Një farë si ku na nuk është ka ndodhë. Ajo që ndodhe e mojë. Ose si diçka që ndodhe për ditë? Nuk ka posë panikë, shumë e nërëzës ka posë panikë. Dullë, Agjisha banë, edhe, pitha të ragipi dajësurit Dajaus, lidhitojat ma shpetë se po vinë shkjetë. Thëtë, aj, letë vinë, se do në kome i pritë. Dajaus më në trasë. Aja thonë, se harrej kur, si kur për shë. Edhe ne tani dollëm pozicionet del Dajaus me ademin të kurat, të pjesa ka shiet fabrika në ena, vjen Homza me granat hecin, ndërku vjen vinko i shia, si kuna mi pasirë me në nëmë, për dhe dhëndë gjithë shka ka qenë e pritu në atë kush, kjo është aja bindja që e flosëm në me herë, që kanë qenë të gatshëm të mobilizuar, kanë qenë përgaditur psikisht, moralisht për rezistencë. Edhe erdhë, e ardhë Faiku, Faiki Ashori, e murë qontën në granat hejtës e qiti. Në shpinë, e ardhë Halili Ashori me një mazerë, kërsa arre dhe ajë, po, dhe thëtë, në biseda e Sipërët në organizim tyre, sërbet veç këshin pas depërtu, mu futë në malë. I në fru nga të... Me një shpeci maramense, dhe më dhëtë komësëria. Edhe ne në organizim e Sipër ka, përdojmë që përdojmë, shkrepi mitrolezi junë. E dhe më thonë, jëtë partë... Shkrepi mitrolezi nga besimi e fitimi. Ata urën dikush, apo ata duke parë zekë shmërinë? Ata dhe me këshin morë piken e kontrolit aty, edhe do thotë shkrepi mitrolezi rafolle të pandalshme aty, edhe atëherë ne një më zhurëmën e serben malë, a ju shkom brim, piskom aty në shumë,
Domthonë ishte një goditje goditje domthonë goditje apo sepse ata vetëm ishin një mënyrë diverzonte. Do thotë me hy, me orë, me akop për fyti kanë ndonjë. Po. Do thotë ata I ndolin. Ata edhe ne nin brimat aty. Të serbësh, të serbësh shumë. Njëtën ku, më thonë, edhe nga pika tjetër, si kur mbro pa shpijave, shpijave, ajo pjesa tjetër, tani aty një kunder vihëmi. Jo. Bashkimi, Aliju, Ragipi, une, Halili, dhe më thonë, edhe ne tani gjujmë të këta. Po, më ndreson, organizimin Brenda Kullau, fëmit, gratë, ishin gjithë të shqut. Tani më thonë drejtën, tani më thonë drejtën, unë nuk më posë mundësi më mirë me detoje drugla, kush e quë e kush ku duhe. Po, po. Mirë po, besëshmerin edhe atë dëshirën për të qenë gjithë ofër bashkimit, në më thonë nuk ju këmdo. Ti ke qenë në pozicion bashkë me bashkimin. Po, njëtën ku, pas krizma dhe por, atë më vjenë kushtrimi a ideali ri, edhe më thotë unë pejtë e jesë dohna. A I që të kakoj dhe orën, a ki orën? Po, a I thamë kushtrim, thamë, Tha tjerë, tha, ti përbosh si këta, se si kuna I kanë thonë, shkoti rrinë largohu këto. Edhe u largu kushtimi, se I tha, unë dha, me gjeshtja bunë, dhe tha, e kam atë skemë kështu gjithë. E, një këndërvimi ashtu, ndrojmë plumat me sërbë, edhe nuk ka posë panikë. Që ka ndodhë gjatë këty në orëve të luftimeve? A ka pas panik? A ka pas... O shumë e interesant që friga nuk ka zonë vend të këne. Të asë njëri aty. Bile, ka pas zera. Hajtë, pritë ma shkohë në thomë. Ka pas kushtrim. Që ka kula që po dridhe të homë dhe ka këndu. Dhe më thonë, këtu... A dejmi në të pjesën anejna ku ka qenë një pozicion me Dajnosman, dhe më thonë, vetëm I ka paralizu të ndimet e serve për të hyrë kënejna, gjithashtu djemë të rime me të rëlez. Tani ne në këtë pjesën kënejna kemi qenë shumë përqendrumë dhe shumë të motivumë, të frymëzumë, zemër gjerë që po bëj shumë diçka na, po muj shumë I nolë ta. Po muj shumë I nolë, se. Po më interesën që farë arme ka pasë të kontakti. Bile, mosu më dërhy shpese kur po hinë atë në gjarën, po duhet mos me... Po. Bile vlenë theksuat, kur tani veç arrinë në malë makineria, pas kolljes që e bën Homza, pas goditjes që I bën tonkut, për ne ka qenë diçka aty që ne jemë matëfur të dyjas. Do tëtë, unale dhe tonku, nuk mujti me dëpërtu. Se Homza kështë një gradë herë, që drëguam me herë. Do tëtë, jështë luft me të vërtet diria vdekje si e përduem në atë fjallën përpëdhore. Mirë po, nuk muj me të thonë tash e di për orë me që më pyte maja që ka posë atë. Ne, onë të thash maja, ne kemi posë shumë pritje dëgjotë për furnizime armatim. Kemi posë ka posë shumë premtime. Se vërtet njërët, edhe në diaspur, edhe në ashtë ajo qeveria në gzil që u fërmu e ka posë detyra dhe përgjëtësi, se për me furnizu grupet armatus atu që kës, se grupet armatus atu që kës për shumë njërët nuk kanë qenë të më fshehura. Vitet 93, për shumë që jenë në krysë tërvitje të ushtaroke, grupe I por, I dytë, atu kanë qenë shumë të njura për ata që ka ndosh me ditë. Dhe të pritje tuna për armatim ka qenë gjithherë. Që të më thonë ka posë pak orë në kulë. Bile më kujtuhet, kër une veqe ka morë për Sipër, me një grëpë shokës me shku për Shqipëri. Atëherë, kam kërku nga komandonti me mbleju me shku për Shqipëri. Edhe, dhe më thonë, e kemi bo atë lej strategi me dhëtu, në fund, kush përshkujmë që apo bëjmë, Rahmonin kujtuhet, apo vijë edhe unë, tha Rahmonin Roma. Po nuk na u mundësu me shku në Shqipëri, pasi që armatimin nuk... Dhe më thonë, ne kullë ka posë munges të armatimit. Kemi posë munges të armatimit dhe të municionit. Ka posë munges. Për ndryshe, rezistenca jonë dhe të kishtë e kretë kohje tjetër. Në qovë se kishtë posë armatimit dhe municion, ndryshe kishtë e me qenë. Pa dyshe. Kush raj pari në kullën e shërë? Nuk me thonë, si mas besortës e mbjetuar që është, ta një bashkimi që ka fullë me ta, duke e abortër qonë të në municionit gruja e Ademit Adilja, dyshuet që aja ka qenë, dhe më thonë, Romja e por, e soj. Tane, unë kujtuat që jam shumë I bindun,
Aliu, Ploku, Ali Ashori. Ishte interesant. Kur dolim në një qësh nga fundi shtëpia aty dhe të ballafaquemi me serb, unë e Barkimi Ragipi asoj pjesës që Mali Ashori ka qenë në shtëpinë tjetër në shtëpinë e tij. Po. Edhe nga vëzhgimi nga kulmi apo ditorja në alt, na thot piu vin gordit të pusht ka Maliçt. Që i bjen si pozicion ka pjesa ka bunkerit? Pjesë ju, në kundërt e bunkerit, ka shtëpia e Jasharëve, ka klinë e poshtë anë, ëh. Gordit të pusht dhe tani dalun në një kënd dal kreti jashtë o burrëve të Jasharëve në qosh të murit aty ku shihet ai sokoku. Vet bashkimi nga brenda, Halilin nga brenda, Ragipi dhe Aliu duke shku tek Maleçt, vrohet. Vritet. Vrohet edhe të njëjtën kohë, më kujtuhet, kur na ka thonë Ali Ashori, runi fishekt, mos gjuni rafolle. Ne ka tërhik vrejtën diso herë. Se na gjatë gjujtje që i bënëm, do të thëtë, bënëm rafolla. Në është nga njërë të stërgjodur, duke mos e di që s'kem fishek mo. S'ka fishek mo. A të kujtuhet fjala fundit e komandantit, që ti e keni edhe e ki halon kujtis. E kam fjallin për luftime kur ka ndonë. Dhe gja, levizet brenda për brenda aty, që ne i kemi berë, ato të kanë kushtu me jetë gjithë sekund. Gjithë levizje. Dhe levizje. Se, kur ne kemi hos dhe të tëtë në tëntimet e një pas njëshme të tyre për me i komësori të këne, në thonë të një të nku ne kemi qenë të sulmuar shumë. Jo, kjo kemi këndër përgjigjë, po gjithë levizje të ka kushtu me jetë. Ta një mandej, kur u ndalë dhe tonku, që u kalë tonku aty, u paralizu një farfurme, Serb humbjet e tyre, lajnurët helikopteri për tërhiqen e viktimave, në një pikë caktum atje, edhe lajnurët helikopteri, tani ata rimorin pozicionet e tyne si ku këthejen në bropa në pozicionet serbet, edhe fillën një fozë tjetër e luftës. Foza artilleri. Jo. Më ato nuk bën punë Komsoria. Komsoria dhe Kalashnikovi. Komsori, tentime, një pas njëshme, nuk kanë mujtë me dëpërtu dhe këne. Edhe ka qenë fotë ju në ajo ora, ka qenë e pambulluar me Marsene, dhe ke po dhe më thonë, si të ka po dhe me thonë, dhe ke gjujtë. Dhe të të fillon të foza tjetër e artilleris tonë. Granatimet. Edhe aty më pujtuhet, kërësot të Ragipi, hëmë dhe të largon një shpija, dhe tani na ishë manë rëzik prej qeremideve, kulmave. Gjithçka shkon të flokë atë tani. Edhe për të kolë, edhe për të shkatru. Granotat ku nxenin aty, tash, unë mujë me thonë që aty me tuna e tuna jenë shkrirë preda shpërthyse. Që kanë qenë edhe me fatalitet, sigurisht edhe për juve. Kanë qenë fatalitet, kanë qenë... Tronit që kanë eksplodu gjithçka, ka qenë... Gjithë levizja aty ka qenë, dhe me thonë, shkatruse. Sa orë afërsisht ka ndonë rezistencë? Apo luftë frontale? Tash, kur filloj granatimet e Roma, aty ka 11 ditës, 10, 11, 12, nuk me meton kur me uër. Sakt. As me minuta, se s'kum po s'ku me këshu rrën, as s'ku me nungën e bërë, ato sa në mo. Fillon foza tjetër, si shtërguva, ndrimi pozicionet të una, edhe munduhem me ndru dhe na pak strategjin që shmuruj pej... Granatave. Pej granatave, gjona. Gjithëherë po flasë në të pozicionin ku vëzhguhej policia nga këndi tjetën. Homza edhe Ademi dhe Daehu si shënë atë pjesën kryesore, qëndrore, bol për bol aty, për bol tonkut që e gjujti Homza shkatrej. Tani, Homza, Faiku, djenë besimi, pitimi, të këmitrelezi i ronë, dhe më thonë, ishte kjo pjesë nga ona june ishte hekur për komësoria ta nuk më ishën me hi. Tani ne ishëm këj grupi me bashkimin me Ragipin që fulla, Halili, Kaor, Sherifi, Faiku, me ne fjallë, nuk mëj me thonë kush, nështa mëj me harru dikën atë se s'kum posë mundësionë me evidentu krejt, edhe krejt logën e asharën si kum njëftë në atë ku. Po ka qenë që me thonë përkrohje e luftës, edhe dëgatë që më kanë qenë gjithë me ne fjallë. Ata që kanë qenë logën aty. E të një dollim në qatë pozicione, aty, kur i ndollim na, dhe thët aty Aliu veç u vro, bashkimi, Ragipi, Biloli,
Sherifi, ne mbesim qatë pozicion me edhe Halili, vjen edhe Agruni, Agrënja Shori e Qemojli, Agruni ma vun tërhiqet këthet në shtëpinët i në Kasokoku Andena, ne mbesim aty edhe gjujtjet e repta. Gjujtjet e repta, aty vjen bashkimi dhe e kumpo, tash me thonë film, a qak që janë film as kumpo. I hup kontrola bashkimit nga plumbat. A thot, veç u vunë në shënjës e snajperve të mitrelezave, bashkimi edhe më kujtuhet, kur mitrelezi i, nga gjujtje që i kishte, i dul për i kontrolu, ju shpërndona i zingjiri, fishekve, deniku që i thujmë, na dhe aty dhe duke më spos në ashta eksperiencë të thellë në orbet pak matrona, i thash, u bashkim vi piskita, thash edhe qiton hëna e bona. U presh, dhe më thonë. Ketë bez, thash, e kësha shumë ofer ato dhe kësha një farë besushmerijet e kaj. Po. Tha, pëse që ka u bon? Thash, për e prishet. Jo me tha kytë në regull e kopje pëshidrët. E regullet me në nana, u pëtanë edhe ju vërësull për sëri. A ka po thë moment që këri thonë diqëm? Tani, ju. Oshë një moment aty që e të regoj ju në ndërku. Tani, nga qaj pozicion në në gjuj, aqë so kom pos mundësi, municion, shkatësi, po që ato sulmet, kur e gjujnë bashkimit njëtë në kruë dhe mu, Halilin, që këtë grupin gjithar për flasë, edhe pluhen mu më shkret, me sy, me kret, mu puter ka njëri për baruti kret, etje e modhe, ilkura buzve të bjen, dhe të shumë interesant me përjetu ka thonë, edhe këthejnë aune, mësi më bushën syt me plohen, se isha në murje, i murje me tjekullat kuqe, edhe nolëna, kaculitëna, edhe veç e këshyri bashkimin. Po të njëtën ku i hopi syt, edhe përbol neve duket, ajo kodra, ku është bunkeri sëllë. Po në bivareza. Po në bivareza, atje në dalë të molje, edhe aty e shëtonkën. Dhe më peqas ti pozicionin neve që ishëm gjujtë, do thot, ata na gjujqin e na poshin neve kështu. O, është pozicion? Shumë pozicion i keq, edhe aty, me tonë drejten, une, veç, filloj, me po që ko ka bëngët ma. Me ndu ndryshe. Me bëndu ndryshe. I thonë bashkimin dhe dojë, bashkimin jashori, bashkëmujtu e në fjollë që jam thonë. Thar, gajre e të burë, se dhe ishte pas më posë. E pranut që mo, pas ati... Ja, aja ishte një, që me thonë, moralisht, e ndiva une një, që kalumë në një fosë tjetër. Sëpse, tonket në këshin kalumë në atë pjesa nëjna. E pora, e dyta, dhe me thonë, ato ishin për neve, që në poshin shumë, si shumë sëndveç të. Pa, mi e shumë, shumë e kjarë për atë. Edhe aja thëtë, që ka po thubre, kujten që më pëtut në. Sikur më prejka, dhe na i e në menë që aje ka thubre. Se ishëm, në më thonë, në kulminacionin në rezistencës na. Ishëm, na i poshëm që, në më thonë, ata nuk mëshin me depërdu këpësoria nga kjo pjesa kanal. Mirë për bashkimi, enda nuk e kishë vërshgu tonkun. Se ka po. Tjetra nuk. Edhe që ka po, thu, a jenë menë, si kur na, e dhe për bashkimi ashori, asë nuk jem ka tut në asë kogje, për qëri kur na ka ndoshkit. Edhe aty, shme thonë, ndruhet aja qosja jënë, bashkimi ko shumë që ka me thonë, kanë të tjetë shumë që ka me thonë. Këtë moment, apo lufton të halo komandanti? Po, e lufta, lufta. Këtë moment, halo ishte? Në tenzitetin matë lorët. Edhe të në tonë, do më thonë, ajë tonë ku për mulqu ma përsh, granatimet, sulmet nga të gjitha hondë, unë e vide i të karikaturi i fundit, dhe më bashkem, fishek, o dhe e merë, një buën benzjerë, dhe të ma gjumë bashkimi, dhe të qëjtojë rrunë mas momi për veti. Në më thonë, derin këtë shkollë. Derin këtë shkollë, dhe si kur të kesh, bile ma gjumë atë buën, dhe të merë dhe të dhe qëtojë rrunë mas momi për veti. Derin këtë shkollë ishte morali, që ju gjallë nuk banë me utërzumë. Absolut, ka qenë bindja e plot, që me luftu, me vdek, edhe njerë ju friguat vetëm dhej sa të akceptojsh vdekjen. Qatë diqit të e akcepton vdekjen, je i vedeshëm që ki me vdek, në front, frikën më nuk. A kemë ndurë në herë si me mojt një fishek dhe ato më mja kushtu vetit? Ta është për dregoj, kur dollëm në qatë pozicionin me i prita ta nga ona e bunkeje që rishën, granatimet dhe mojt, ta është kur dollëm në shpijat përsh të anena.
kemi ndru shumë llofe, biseda. Prap ju vazhdoni të bëni biseda. Sa të pozicion të na gjudu na granatu, na të juru, të ju kundër përgjigj, ndërku tek këshia aty, cingrën një telefon, e merë bashkimi flet me aton, bashkimi sa dhe dinë në konga full, edhe që i ka thonë, u ka luft e anisha që pëtë në prekaz, unë e lypësha uj me pi, së gjëjsha uj ku me pi, po shkova tek një bunori këshiva aty, edhe e lëshesha kufë, më bro pa kështu veç për më mush me ngre, njëtën ku më gjushin se pësa më ishen, kreshin dum-dum atë fishe këta sajde, edhe unë piskiti bashkimi, tha, oh, hajde se gjeta uj, tha. Kështë pas gjeta uj një ven atë, një një kont të jashtë, ofër veceve që ka qenë, ta shune, po i përmendi se rëfimin këtë bën jetë duhet me thonë aja që ka qenë, nuk kem nevoj luftën me stilizu, apo me thonë diçka ndryshe, po të pa qenë, sepse orti edhe lufta është e tillë ashtu si që ka qenë, edhe ashtu e kemi obligim me rëfy, për ndryshe, nga njerë edhe kemi fështirë me dollë para jushe, para opinionit, po pudeshka duhet për hirtë për tërës dhe për hirtë sakrificës. Me sakrificës, edhe e një paka shumë ju privilegjë këtë që e rëfej, po e një obligim. E pit dhe ujë, tje dhe bashkimi. Petë muja të shumë. Foli bashkimin telefon me qatë këjshinë, nuk e di unë kush ka qenë ajë bashkimi e dënë, i të regaj, që ka im ka bojmë, që po bojmë. Njëtën ku, bëlla faqumë na me ato tonë, që të anej na. Që po venin prej pesës bukene. Po edhe aty, dhe përtu më të kajo rrugica, po, këtë shkollë, të luftës na i shumë e fishek në gjehur. Në gjehur, apo të fundit. Pak. Të fundit. Në dhe përtu më dhe me thonë granatimet, në mdoja që ku na hupi këntru dhe me zvetineve. Aty ofër më vro mu Sherifi. Sherifi e rëken plumbat, Sherifin. Bashkimi, Ragipi, Biloldi, që mujtë ishin pak ma lartë. Une, si kur mbeta mi distyne, në një pozicion ashtu, sepse nga një lugë, një edhe sot duket ma shpia o tjasharve në qatë këndë, aty depërtunë edhe për me ata u gjujshëm, shumë me ata. Sa ishte distanca? Ato i karonë 300 metra. 300 metra, 250, dhe më thonë pak ma largë, se në pozicionin e porë, kujna konë. Edhe, e një Sherifin ka thirë Halilin, Halilit të e thirë Sherifin, edhe Halilin të i gju sërp nga bunkerin në pjesë në anena, për më duke të përshë, ka cullë me mazërkë, kërë qënë kom e rruku mas porin në komë, dikën qëtu. Kërë kopi komë në qëtu, e rruku tjetra në në pozicionë më të madhëlishme. Edhe bedë në vend aty Halili. Halili në bedë, edhe tani nga ai pozicioni jem, sa e kom levizë dhe më thonë, gjithë kemi qenë tani më të sulmunë në snajperë, kanë mitrë leza në grana auto në tëna. Ishte rrëthemi plot më dhe i lagjës. Dhe i kullove. Unë kujtuhet kërë më ka thirë bashkimi 2-3 herë, po e pa manësh me okonë, e pa manësh me okonë, edhe muri këthy në pozicion aty, edhe me levizë të këbashkimi me zvete ne. Bile më kujtuhet Ragipi më vonë atë regoj, ke 3 herë ka që u krytë me këqyrë, prej asoj prëtë, s'kes 3 herë ka rrëk kapuqin snajperë. Snajperi? Po. Me shikur? Sot është gjollë njëri, bo. Shtu që, kësa i përket në gjorjes, 5-6-8 morset, mu gjithë më vjenë shtirë me evaku, se janë edhe të tjertë. Bashkimi ko mas shumë ti që kalë dhe. Bashkimi është njeri ujtë i cili, si njeri ju ka ju ka bo dhe hizmet aty njëzë që jenë orë të akademi, shukve, bashkëve të torve. E din rukëtimin, ku ka shku, që shka shku, ku ka nejt. Në pëtën, ka në gjarje të patregumë, se na nuk i dimi. Shumë, ka në gjarje të gjatë, aso nuk i di. Po, sigurisht, po, as ne dhe as opinioni, po, këtu i mbojnë familja jashari, besoj që... Mje bo, kër nëllëme të dhimshmeria, flosim, që shkun këta njëzë kështu? Ata kanë qenë të pregaditëm se që kështë, moralisht, e kanë deshtë, me au këthy pushken, kanë qenë, ata janë vetë historia, ata janë vetë frymëzimi, me një fjollë, nuk e di me qëfar shprejesh mundet me përshkru figurat e ty në një njëri për këtë sakrifici që e kanë dhënë. Për me ndërësën, sa ishit në kulli ju, ndodhi rami heroike e Ju, nuk ka ndodhë. Ju ndodhë me bashkimin për pozicioneve,
Mbet pa fishek. Po tani shkom na pas ditja e funit u filloj mu të ru nota, sene, më tregu aty luftimet, levizje, gjithë levizje ka qenë. Ka qenë... Me fatalitet. Me fatalitet, të më thonë ke lujt me jetën dhe vdekjen, gjithë moment. Une, ku na vinë tonë këtë, na hynë kaja pjesë anë, dhe më dhe jashtë logjës anë. Atëm, unë bjen men, ajo bumja që ma gjujti bashkimi. Bashkimi, e kishtë të jatë? Edhe, në atë kuë, në atë pozicion ku isha, anë so gjujta, dhe unë shkoj e menja me këqyrë karikaturin. Sa? Nuk ku mujtë mingjej mire, ku më këqyrë, e ku më hjekë, edhe nuk mujësët me dita e në ku 4 fishe ka 5. Dhejnë këtë nivele. Aty kom fillu me mendu si me bëhë vdekjen. Në më thonë fillu me mendu? Edhe i bindu në aty që mu vrohë dhe bashkimi mu. Halilin e Sherifin veq i posh. Të vdekun? Po. Dhe më thonë ata i posh i mërën plumbat. Qeron? Po. Edhe tani one sikur meta i vetë mu me edhe tash po duf ka me bëhë vdekjen edhe one dhe me vendu është njëri, si thujmë na njëri e vret vetën se vret vetën, dhe thotë mundet me vro vetën, për mësme, kur është i bindu mësme ronë dërët sërbë. Ti o binde me vdekë? Pa, pa. Me vro vetën? Pa, pa, dhe tonë ku aty jo me vro vetën, mëse më shkaj një menet që kanë thonë pjetër gjuna me vro vetën, atim, po, se isha nolet tonë ku edhe në karikaturë e nësh, tu i gjujtë ata të vrosin, apo po, me dollë, njëftim. Një, po, është shumë interesant me full çka kanë bërë të tjerët, jo çka kanë bërë ne, se për mundet me full edhe bashkimi, për shkak çysh po flasim për to. Edhe është shumë interesant ato çka e kanë bërë. Çka e kanë bërë dhe gjithherë duhet me theksu edhe me sharu për ju edhe për opinionin se këtu çka i thonë ne janë vetëm ato çka unë i kanë bërë. Sigurisht. Sigurisht. Po flasim një imagjinat. Po. Se për ndryshe është e pa mundu në rrasë se nuk e ke po me imaginu që është ka qenë lufta dhe organizimi soj dhe e rezistencë. Ti e kishë shumë të kjarë dhe shumë të fresë, po të regonë atë ashtu, a e kujtonë këtë një gjarit të ashti? Ko pasë, para si më ndalë të ndomja dhe bashkimi prapë me... Ju e kujtoj, po unë jetoj me këtë një gjarit. Jetonë? Unë jetoj me këtë një gjarit. Edhe nuk kam... Kur dëshirë, dhe më thonë, nuk kam kur dëshirë me zbeje veprimtarin time, ka rëshi kësoj gjore, sepse unë një përgjësit modhe. Mënuna me bindë vetën se njëriju gjithherë ka mundësi me qenë në shërbim të vendit. Ju vetëm në atë kuën kur kena luftu. Atëherë, ma kanë japë mundësi më bashkimi, familje e shorin, kanë pranu si musafirin, duke bazu dhe në rejtin familjor që këmë po, si ka njëft, dhe më thonë, familjen ti me sene dhe, më ka një e prasit. Ta shune, mundona musë me keqë përdur këto. Se në cilësi të shtorit të që kësë, unë mendoj që nuk unë bu asgjë ma tepër përveç kryes të obligimit tim, ndaj atë dheo. E këmë kry obligimit tim, për mu në qeshur, kër ka hy, në atë lufta e u që kësë kam baru, edhe ajo është një kapitull, ndër kapitull të matë ndryshëm të historisë të këmëtore. Bile, 1909, ka qenë edhe ndërshtat, ndërdotat me të dhemshme që është doshtë edhe me nënshku demobilizimin. Ndërshimin e armëve për të gjonë atë lukës. Mirë, po... Këthejmë edhe i herë në prekazë. Ku e... Ndodhi që ka ndodhi në familjen jashari? Ndodhi Romja heroike e Ademit bashkë me familjarë dhe homës e zëpe? Në të jesë Osmanët, gjithë atyre që është në aty. Ti pështove, patëbarsisht, edhe të tjerë që i kemi gjallë dhe lutëmi që ta kam njëtën të mirë dhe pakujtime të hidhura, po me të mira. Ku ta ku të prapë? E, ta shë është interesant. Edhe një njëri... Ti me ndohë që ka vdekë jere? Unë e ka me ndu që kam shpetu i vetë minjerit. Po, ti me ndohë që je vizë vetë për aty. I vetë minjeri ka mendu që kanë shpetu bile kur instiktivisht kanë duhet të rheqja ime. Me një fjollë s'ke posë ka jaman. Ju më nu, këmë thonë, të gjej bashkimin atë. Mus për gjoj rasisht atë dhej, kur atë gjolla, atë diqka dhe aty do tëtë ajë tonë këti që kina posë ofër, që nga kakalu aja, gjatë ditit nga kakalu në mes neve. Mes? Nga kakalu në mes, u hi, u shku onë ka orat anena, u këty ka gju me hëvet anena,
Do të thonë, shkip... U shpartalu... Artilleria, tonke kanë qenë... Aty kanë qenë shumë aktiva ato. Mirë po, o shumë interesant që gjithë moment, as 10 minuta, as nuk ka po ndërprer jetë të të shtënë edhe të komandonti të Homza, të njëtë që kanë mbetë mbrana të shqepia. Ata kanë vazhdimisht? E vazhdushme e ka qenë. Edhe pse na ishëm mbetë këtë pjesën kënena. Aty është bëllu fëtim gjithë nga pozicionin pozicion. Edhe ato krizma kanë gjithë herë të qëshume me artilleri. Aty nuk kanë dohë me konë 15 minuta pashpërthy tupja granon të agjumat. Këtu, që ka bon, dhe më thonë që që një krizmat, se mund tani mu ka bon njajt aty, veç zhurëm, bum, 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 bum. Këtu ma let e thuj njërët qëllë kanë qenë rreth. Mirë po edhe për që shkam dhe gjunë, mësa nejna, njërët me 10 kilometra kanë një kjashtë prekozit. Do më thonë, u zbroz prekozi. U zbroz prekozi. Vetën vishë familje e shumëri. Një klinë e përshë me një pjesë e qytetit skenerojt. Njërët vishë kush s'ka mujt, që e kanë të mrena s'ka mujt me leviz, sepse njërët jenë të rikë se ka qenë rëthim maramens. I forësave. I bi rëthim komësëri, i shëshuar në artilleri, në helikopter, në gjitha format. Më thonë, për nga jashtë, qka u bu jashtë. Se ko opinjune, thashe thome, ndoshtë edhe të vërteta, njështë jenë doli, kanë gju dikun atje, i kanë gju, apo pëtanë. Mirë po, nga këndi im, që unë e kam po, gjithë herë, ato që e kam po, ne nuk kemi vrejt se dikush, po ne animo nga jashtë. Në më thonë, nuk ka pos nëj front tjetër jashtë rëthinit policorë? Jashtë, të pakten, së dërgjohet bashkimi, ne nuk kemi vrejt. Nuk kemi vrejt. Dërsa, me sigurit, ashtë mu pasu dikush me luftu dhe në kërfi me Shqipëri atëherë, aja ka qenë djetë në bështetje luftës të ademjashorit. Se ka qenë aty për aty. Po nga ofër, jësë këni vrejt. Nga ofër, do të të në këtu qa pe i flasë, unë pe i flasë aty qa i kom po. Qa i ki përjetu. Po, me sigurit, njerëzë që i kanë përjetu gjera tjera, edhe jashtë rejësit, edhe dikun tjetër, se në dhe ata e kanë obligin me full, sepse historia duhet më pasuru me nxoret vërtejta. Kur u takove ti prap me bashkimin dhe në cilin men? Ti me ndohë që e karo dhe? Unë të rhiqa, tu me ndohë që përshkejt trogje dhe të bashkimit, edhe atje kur unë gjitha të logja me, gjithet dhe më thonë, sa gjithë dhe të 15 meta kumë le viz, ata parashutat, se u të ruat herë, të më dhe po flosëm gjithë për 5 morë. Për 5 mas dite? Jo, e mas dite, po tash jim ka flosëm për rrëdhë ures 23-24 natës. Të më thonë, në rrën gati me 6 mars? E, po 6, që ashtu. Tash së mëj me thonë ma, 23, a 1, a 2, se... Së kene pasë dhe ure dhe... Edhe është, dhe më thonë, undeshën e ta parashutat që ta ndryqenin këjtë hapsiren. Po të njëtën ku me krizmasë. Edhe, ku shkete logja me, hajo një amaj, kënina ka klina e mes me, e kalej rejthin, do më thonë që kanë qenë policia, shkojnë klinë tëllët. Më nuk në rëgjat ditës me 6 mars, unë më konë klinë tëllët. Me 6 mars klinë tëllët, të shpia jote? Jo, të shpia. Po, të këni një këjshitë, Sada Sahiti, më konë atje. Më shku të Shqyqere Mosdiju, të Selman Sulejmoni, të Liman Sulejmoni, edhe me ta kumnece dhe ta, paka shumë kanë qenë gjore për levizet e mija. Po gjithë herë të i mëndu që i vetëmi njëri i shpetova. Edhe bashkimin e mëndohet vlam? Edhe bashkimin e mëndohet vlam. Së në gjejtë atë. Vjenë, dhe gjeshin me radio lojbet ndryshme, sa në zona jë kanë pështu, jë jenë dollë, jë jenë vrojë. Onë nuk ka mujt me dollë me levizme kërkanë, posë që ishë pozicion një ambi ishë ndryshme nga të tjertë. Por, dita e tretë, kur bënë të identifikimi ku fuë ma, sa në. Kuha për me bënë? Vërrosin e... Vërrosin e identifikimin, ma ishte e bo alarm kretë... Kretë botën? Me në fjollë, kur që ka një vetën shqiptor, u dollë ka protestu kunder
regjimit Miloševićit edhe në Amerikë, në Gjeneve, në Vjene, pra ku më bëtë bashku me ambasodat ndryshme. Ato veç, ma vunë në një komorë veç I kretë shqiptorë, dhe më thonë pushka dhe mjashore, gjithë shqiptorët I kanë ngritë në komë. Dhe më thonë, kjo ka qenë mobilizem, gjështë atë dikuja ka vronë ndërgjegjën kjo sakrivisa që mollë. Dikush të është mujtë me pajtu, pëse onë shqilova aty. Bile, në shtakodhe edhe një që gjatë rukëtimit 91, 97, 8 e ka njuft ademi, për nuk kanë mujtë për shko që tyret ndryshme me qenë, do më thonë, në momentet e fundit me komandondin. Po këtu janë njërtë që të I përkosin, do më thonë, asoj kategorie I spjegujnë ma mirë. Po. Në unë kretë për flasë gjithëherë për e potencej, se nga ka I kanë dhe që unë so di dhe so kom po. Në klinë tëllë, pas kanë shku e sërbet, edhe kanë morë dhëndrin e jashorajve, Ilmin Nuredinin. E kanë morë dhëndshëm? Dhëndshëm duke u bazu se aj I komeq edhe I nje. Se dulë propaganda gjithka që nuk u vroa dhe mjashori, koplët, jashora, njerët, a kuptan që kanë full, ma mirë ju I dini që I kini ndëgju, edhe me qëllime kanë morë me identifiku. Po, pas ka qenë Sadri Roma, gjithashtu miku I Ademit dhe I Homzës, Boba I Rahman Romës, nga Krashtica, I cili ka thunë nuk lovet, po të shëshnjaj. Shku në bashkë. Dhe në shku, I kanë identifiku krejt familjarë. Sen edhe tash, Serbi ju kanë thunë, kinë ju kanë lulti ma të mi varus. Ku e gjojnë përkrojnë me gjithë njerëz ata, tash, Se ishte zbraz ajo rëtim. Po, s'ka pos njërë. Ku e gjojnë përkrojen, për me gjithë njërë, vinë aty të këfshoti ku në klinë tëllë, edhe I mobilizujmë shotin, quhen tonë njërë, me shku aty. Edhe, në mes në ty në hjedhojnë. Ty hynë me shku prap të familje e shori. Prap të familje e shori, se nuk më isha me u pajtu. As me fjollë që ka I nisha, as me rënjë në tyne. Së më isha më pajtu. Pa uniform, më ndihë? Pa uniform. Pa uniform, një revolver në shukë, bilem sheqa më ka dhonë, edhe sheqa me mu, edhe Selman Sulejmoni, hinan me të një edhe, bile kur shkujmë aty tek gjamija së të kuarët, bashkan gjitët edhe logja mërtezaj me neve, edhe bom... Nisni? 72 dikun, në më thoni farë karboni ashtu, edhe në ndohëmi në precilit një tetë me sheqen edhe futëm tek varezat. Po kur shkujmë tek varezat, Dhe në thonë, ende nuk ishin kufumat. Nuk ishin orë dhe ende aty. Filuj mi hopë vorët. Ta shilmija të ju bazun, mi qësin me rifatin, kë kanë merë vesh ku mi barru, sanë në bregull, aktivizuin jetë, filuj me orë dhe nga logja tre, najnjiri aty këtu. Kur në dërku vjen, që majlja shori dhe agrënja shori. Nga prekozi I për. E the, kur më shuin ata mu, si kur në habitën. Këpë të ati e pështua. Të ka mëndu të vdekur në aty. Po, të ati e pështua, sepse ata e veqë më këshim paspo, kur jëmë rëdu në një vend, dikun edhe e këshim paspo një intervjizit, bile... Po ka pas edhe në shkrimë. Që ka thonë e kanë morë plumë atur dzuz, di ameti gjollë, një farë ka qenë që ashtu një parathënje. Edhe e shtërëngaj, thëmë shujtë, më sfuajtë, thëmë... A u pështu kush, a denaj, thëmë Kur thëmë, thëtë mu pësu dhe bashkimi më duke si malon këtë dy janë. Letësimi malë. Këtanë, letësimi malë, shpirtë nërë, pse, pas ka pështu dhe dikush I kësoj familje. Se mu shpeshën pyytin edhe më vjenë, është interesant njërët, po që është pështu veti? Po jeta... Jeta, duke qenë edhe besimtorë, nështë edhe I zotit edhe I gjena... bi natyruare nuk e përcaktujim na dhe të vdekjen edhe kur e marrë lojmën që ka shpetu bashkimi e kom posë shumë alet. Mi, për si po e guzimin dhe I me shkullë në varenës, ka qenë shumë rëzikshme, se policia ty ka qenë rëzikshme, po aja mos pajtu shmeria e ime. Po. Që s'ka qenë dosh më vrova ta. Edhe a jenë vro, as jenë vro, se thashe thomat e mdoja. Njërët, jo I një me filoni, jo e po filoni për kastej, për jo I shdojlë kesh full me këto, u bu një farë, do tëtë, nuk e një fësha një farë furme, duke edhe sëtë kër I një diso në gjorje, që unë e kam posë fotin me I po,
kur i njën nga opinjuet në të ndryshme, unë nuk i njëf atë në realitet, më thashe thëm atyre. E njën një, nga një kënd tjetër që e kam po, kam një, apo kam qenë atyre. Kam njërë po. Dhe thëtë, për ata e një atë përgjithsi që jem dollë në emision për aprakisht majet edhe tash. Vetëm e vetëm, më ju tregu njërëve knashnu me aton që e keni po, që e keni bon. Mos fabrikoni gjera. Ato që asë janë atributet tuat, ato janë dikuj tjetër. Edhe duhet më mësu njërët, mi mjaftu, në rrasë e ty të ka ja për osin dikush, të ka bo ushtorë të që kes, e ke qitë ka puqin aty në të rishkru një, është krenari maramen, sa e është krenari që duhet me të flajtë në shpirt. Krenaria ma modhe një njëriut. Krenaria e kësoj generalët është veç e ne kemi pos fotin të apërjetujmë qëtërimi në Kosovës. Mirë po, është edhe për gjëzit tjetër se ne i kemi qenë të frëmzuar në idealet e bashkimit kontorë. Këto si kur e kemi harru ka një herë tash, a vëtën, nuk të me siper. Po. Dhe tëtë, gjërat duhet të i thujmë ashtu si që kanë duhet, ashtu si që janë. Sepse, me rëfimin tim personal, une që e bej, nuk muj të ahjesha i luftën atë e mjashorit, as të arriti. Për kundra zinë qëfë se raj, po të thëmë bukfalirë. Ka të tjerë që? Munët me dollë, dikur me thonë. Ka familjarë, sigurisht. A qëndrove dhe në fund, në varim, apo prapë, detyrunë mu largu për aty? Jo, këtu, bahriju të thëmë, një biti asharve, shukit e me dhe sheqës, thëmë, shkëni në ud. Edhe e kam jaknin vjërë, në të para dhe umen. Udën që ta një është? Po, të pak të në mërë mi dokumenta ti kam aty. Se onën nuk u dhejshë a mu identifiku shumë me dollë, kështu, risha në turmë aty. Shkëni në ud, në kujtuhet, nga distonë të aposha mënë, Veliu, dhënë në rjashar Verujke, dhe jërë mësë me hi gjithë kësha të. Dhe i ka thonë sheqës nuk bënë me hi edhe bahrisë, po atë i ka thonë, jo, duhet me hi që shtu në akim punën. Dhe shkujnë bahria dhe sheqëa duhet edhe ma këndrëlluji jaknin, dhe gjejpa t'i kështë të këthim bëdhë prapë, s'ke shku gjënë të, se i të në talam që atë i jaknin. Se unë kur kam morë, dhe me thonë, nuk kam shku në shpe. Një morë drejt pej Prishtina atë, ku më veshë uniformen, që të në më kam dhonë, në shalë për mësme njëtë notën me posë, edhe, dhe më thonë, lufta më kanë zonë uniform. Aty ka me gjaketa? Aty ka me gjaketa edhe dokumentacija në sene. Tani, ndërku, kur pyt një të tërhiqja ime prej Vareza, nuk rria të tërkuhe. Dhe më thonë, e marrë veshë. Qa ka ndohet? Ku është karen, i rishi që edhe njëherë ato pozicione, ato shtepia që mas mirë i flosin për atë rezistencë. Thamë, qka të thamë mëne, shko, përjetu, analizu, këqyri ato vrima, kulat, ajo është vetë historia, ajo është vetë rezistenca. Edhe imaginane ju, si kështë mujt me najtë një familje, apo disa luftetarë aty, në ato sulë me 28 uarë e ma tejpër. Shekip, shkojna me një blok të marrë, hajde? Të këtë heqja, është interesantë. Në kur fillojnë Varezat, mu më plozë vojë. Më plozë vojë. Edhe vjen ofermeje Ilmi Ashori, që për fatë së dërë gjollë. Ilmi ju ka vro dhe, ju ka vro familjor në Azmi, ba të love, sen. Edhe ka përkroje, thëtë, ti thëtë, duhet më largu piktuit. Se thëtë, kanë thonë, shkjet, një ushtorë të që kësë me po, këtu krejtë kina mi vro. Ata që ishin pjesë marës. Po. Dhe thëtë, sikur mu imponu mu mu hjek për atyjet. Prapë mu me levizë. Sikur mu me levizë, ishte ajo mendja që one po bëj, po shka këtëj, diska mështë e prishit ceremoninë e varrimit, letë varrusën, sa ma shpetë, sa ma mirë, qysh. Dhe mështë këtë diktimë atyra. Dhe më thonë, Ilmi o është taj që mu më ka, unë ka... Të ka thonë më të hikë. Po, edhaj me siguri mundet në herë me tregu këtë njërë, Ilmi Ashori. Shkojna me një blok të marketingu dhe këthejme një pjesën e dytë me rrëfimin me interesant në këto emisione që kemi po ditashti nga lufta shajt e familjes Ashori, gjithësisht komandantit Holmes dhe Adem Ashori. Jemi rikëthy në pjesën e dytë të këti emisioni që ja kushtojmë pavarësisë të Kosovës, ja kushtojmë sakrificës me sublime të ushtrisë qimtarë të Kosovës, gjithësisht edhe familjes me sublime në historinë moderne
familjes së shajt shqiptare, pra familjes jashari. Të kemi shtime një rrëfim pak emocional, e di që e kitë fështirë se po të këthejmë kujtime, po besoj që këtu kujtime për ty të the dhe vetë që unë jetoj me këtu kujtime, jetoj me këtë dhejpër, jetoj me këtë sakrificë. Metëm të tek vorrimi i familjarëve i jashari, ti u tërheke nga vorrimi, sepse ishte obligimu tërheke, dhe detyru mu tërheke, sepse ka pos mundësi me ndodhë, ndoshta prapë ndonje vrasje tjetër nga sërbët për arsye se ti ishe ushtar i UÇK-s dhe mure pjesë në njëftimet e natës 5 dhe 6 mars në familjen jashari. Kone takohë për ushtarëve mas pari pas sulmeve dhe 5, 6 dhe 7 marsit? Pas varrimit jashave dhe dhe më në dalë në prekazë tepër. Edhe taku na Neza në Zëris Mojgji. Edhe më të regon ku janë ushtorë tjerë. Në rukëtime si për taku na me Muso Jashorin edhe Murat Mehmetin kujtej. Edhe më morën në më dërgun tek në Mikushnis tek Milazim Shaboni. Aty i takuva, në më dhonë, ushtarët tjerë shukët e Adem Jashorit, që Fadil Kuden, Zenunin, Gjem Kuden, Beqir Mehan, atku, Ilir Lushtoku, Tafil Lushtoku, Sejda, Hyseni, Aliu, e të tjertë. Edhe të Milazim Shaboni kemi nejt aty një 4-5-10, kemi vazhdu dhe në Prëllëvc, prej aty dhe në Mura, adresën e sakë ku gjinët Bashkim Jashorit. Shkova në Oshlan të shtëpia Abidin Gjokës, unë qëjë një kushërë jemi Selman Suleimoni, edhe qëndruva aty natën vërë mërina, gjatë ditës tërë ditën në mbrëmje, erë bashkimi edhe Rahmoni. Edhe më nuk ju mdojnë në për bashkimin. Takimi i formën me bashkimin. Qëfarë në qëri, qëfarë bisede, qëka fëllët, a kujtu në gjarjen? O, në kam qenë maj lignat balafacim shme dhonë kujtuhet bashkimi sikuna një statu po ka njerë t'u kesh ka pak me mu po one t'u kojt dhe bashkimi sikur e trashigëj automatikisht atë personalitetin edhe atë begrondin e kejtë familjes, ishte tani më shembul për neve, i mbjetumi, i pavdekuri, se dija së qështë shprejem në atë forme, gjithë shka e shqyqeshëm një sy, dhe ndryshë nga të tjertë. Dhe kemi nejtë, tek Abedin Ebrahim Gjoka, kemi vazhdu në akreshtic të sadriuve të Gjaferi, kemi shkun sholë bajkurës, me 20 mars në Vidisheq, jemi taku me Gjevati Subin, i cilër dëshmur, Hasan Sadikun, Rahmoni Karimor, kontaktet e tina, me këndë mund të bëj, riorganizem, mirë, po, ka qenë gjithë shka e zbeht, në atë ku. A ishte demoralizim, a me ndu që këtu përvëndoj edhe është të jesë që jemi dore në pasarëm? Ne ju, tam personalisht, bile, kur u këthim, prej shole vazhdum për dhe fëse nga kip Mehmeti, taku me emin Mehen, erë një Lazer Guti, zinu dha prukë, shina vizitu në Oshlan, dhe si ku fillu me bashkimin, më rikëthuj të shukë, cilëti njefke ma herët bashkimin. Më rikëganizu, si kur eshte. Ajo e cila në erin gjolli moralin të unë, për personalit për klasë, timin, eshte kër shkum në Grana Sel, une në Gipi, Emini dhe Bashkimi. Shku me fullë me Bazin Rifat në telefon. Ishte telefonota e porë për Bashkimin masërën njështë familjes jashore. Për herë porë për fullë me Bazin Rifat. Shku me e therëm pej një shqitur, ja, shto, në i nëzënëm pikat në të tretë Emini në Gipi dhe une me rujtë bashkimi falë kemë rena në qituar atë. E më kujtuhet, u mërzit bashkimi shumë. Kontakti i parën me bashkimi. Shumë u mërzit të marë. Ne,
edhe në biseda e Sipër, për herët por, e poshtë që u ligë bashkimi pak. Për herët por aty, në më thomë, Masarënjës. Edhe, si kur i kështë paston, Baciri Fat, tani ma vonë ma ka tregu bashkimi, bashkim emrin e ki, du është me i bashku njerëzit, lufta me vazhdu. Në të në ishte një thirje për reorganizim. Në më thomë, kjo ishte këshila e Rifotin. Në më thomë, pas asoj tërheqe që kishëm balafacime, që kishëm në thëtë, aj rikëthimin në një pikë ku duhej me qenë dhe ku... Rikëthim në forë, së ramja e komandant veshte. Pas kreta e sërë sakrivice, dhe thëtë, Baciri Fat ka full me bashkimin edhe i ka japë zemër se ti e ki jemri bashkim, duhesh mi bashku njerës e mendimit njej që kanë qenë, lufta duhet me vazhdu. E këna nisë, kemi me kry. Ishte thirja e Baciri Fat. Po, atë e kështë morë. Edhe tani më vonë, këthehen grupet e para. Prej diasporës? Prej diasporës. Dikush këthehet me vullnet, me dëshirë, dikush me atë zhigun dhe mungesin që shka qilu këto. Dikush pse ka lëshu venin ma heret e nuk ka mujtë me orë për shkoqet në ndryshme sene. Me një fjollë, të gjitha ka përcehen ato, edhe bet riorganizimi i formacionën të ushtrisë qëtimtore të Kosovës, edhe masovizimi në mënyrë ashtë rept, sa që nga një herë është edhe pa besushme. Pa imaginushme. Pa imaginushme. Mirë po, gjithëherë këmë masivizim është për mu është rezultat i rezistencët dhe sakrificës të ademja shohet. Kjo ka bo këthejës të modhe. Je hëndë modhe. Bo kushtrem më ndejo, bo mobilizimi madhe këtë qëtarve në mërkëtë botën. Bindje shpirtruare njerëzve se më të vërtet pu luftoj ka kundër makinerisë sërbe. Pas ka mundësi më luftu. Pas ka mundësi. Sa është kohë në Shqipëri ti për armatim të është? E po tani, onë e dhe tëtë, shkujmë në Sholë Bajgurës, më kujtuhet në 18 maj, shkujmë njësitit e pora të ushtrisë qëtimtore të Kosovës në Sholë Bajgurës, vendu se në Zabergjë, me ndihmen e Jakup Nunes, të Rahmën në Romës, të Bashkim Jashorit, të Tavni Merit, të tjetë që të cilë do t'i përmendin edhe të tjetë dhe me siguri evakuin edhe një tjetë, s'po du me morë krejtë rullin në... Sigurisht. Që nështë edhe nuk më takën, shkujnë mas 3-4 dita apo një jove ati në formacioni bashkan gjitëmi edhe unë e Ragip Jashori, nga kjo unë Aknena, Bekim Shyti, ka qenë atje, ka qenë edhe formu njësitit e pora në Sholë Bajgurës. Mas formacionëm, so punojmë aty një trio, një muj, me thonë, nuk jam i sigur të so kam nejtë, me thonë të drejten, dhvinë edhe shtorë të lopit anë i bashkan gjitën njësitëve të Sholës, vjenë ma vunë Kadri Kastroti e Hysni Ahmeti, si ordhje nga diaspora nga jashtë, fillojnë trajnimet e ushtarëve të UÇK-së, Sholja zgjerohet shumë shpejt. Mobilizohet shumë shpejt? Shumë shpejt mobilizohet, i madhe i vugel e përkrojnë ushtrinë qëndrimtare të Kosovës, bile, unë kanë metë ato kujtime shumë të freskëta, mikpritja që nga kanë bosh aljanë. Të thëtë, është për gjithë lakmi. Mandej, njëtë në kur lindë nevoja, edhe kërkesa e bashkë fshatorëve të mi për armatosje. Dhe dhe dikun në qëshur në atëtetës, unë rikëthejem, kërkoj leje, ju të regoj shuve që unë po du më shku për Shqipëri. Për armatim. Për armatim, se po lypet nevoja, shkuat. Dikun shumë këshirë këtë si ushtarë, pak mama me prevoj, edhe i marë në fshatorë të mi. Edhe gjithashtu dhe të klinës mesme, bëhem grupit edhe shkujmë për Shqipëri. Nga një kufti njësëm në për fshotrat e Drenicës, kalujmë drinjën në Sfërk, Jablanic, Glëgjan, Gramaqel, Hereq, Poca i krejta të katunet, pa kemi shku në Gjoca, Jasec, edhe rrasët zogut e në Shqipëri. Shqipëri, sa herë kanë në Shqipëri unë atje, kontaktin e kesha me shku tek Hake Drenica.
në krumë të hosit. Hakia ishte ai që shkon të më shpeshti në... Ai ishte, do të të ai, në qysh në 92-ën, kështë e post njëherë një, një konfrontim me sartë në Skëndraj dhe i kështë të gjujtë, në më thunë, sartë, ai ka qeni për ndjekur, edhe ai herët ja u kështë të kësim pushën, sartë. E ta ku atje, hake të rrisën? Atje, kështë të kontaktin të kaj me shku, shkum aty edhe në dha armatime shumë, bilem, në ka... Në ka... Furnizu shumë. Furnizu pak ma shpetë, se të të tjerët, jemi këthy, do më thonë, pa i bo 8 ditë jemi këthy, në klinë të pashtë në peshqip një, jemi shku dhe i marë. Kom, pa i bo 8 ditë? Pa i bo 8 ditë. Kemi shku dikun me, me kere, në kanë përcil me traktura, sa në mirë, ku ka qenë zonë pak ma mirë. Shpet, sa që jemi befasut gjithë, jemi këthy me bashkëtarët e mi, ko morë dhe 25 tjerë, shote të klinë, e të mes me zekret, jemi bot 65 ushtorë, tani veç në këtë pikë, këtë kompani që e formumë kodet batalionit kodet brigadës 114, fillun dhe me thonë atëherë restrukturimi informacioneve të para të gjëkes. Sa në dohë që ka rrugë? Unë është kam 5 herë kam shku në Shqipëri, unë. 5 herë kam në një këthy, për armatim. 5 herë kam shku. Edhe gjithë herë dhe me thonë, tani kam posë e rostin, 2-ten herë, 3-ten herë me shku me Bekim Berishën, me Abejnë, I një taku dhe me Bekim Berisha? Po, po, atë dhe këmë bo dy herë utimi në Shqipëri. Si është e Bekim Berisha kështu gjatë rrugës? Me thotë të drejten, me thotë të drejten, sa i përket, ortit luftarak. Po. Ato që, qka, unë e kam po. Edhe shkatësin që e ka po së komandontin, është Ademja Shori, aj është e pa imaginushme, nuk është diçka që Nuk përshkruhet me fjalë. Që nuk përshkruhet, unë nuk më me përshkruhet, nuk di çaj shprehje. Është edhe ajo simpatia që kam pas edhe kontakti që kam pas. Mirë po, as ka qenë njëri si thjesht, njëri shoqërushëm, se dikush e para mendon atë mjashtorin që një njëri që nuk mundesh me komunikuar me ta. Mirë po, vetë ka qenë modest. Vetë modestia e tina, afrimi i tina, frymëzimi që na ka bërë neve, ai ne na ka bërë, ai mua personalisht më ka bërë me uni i madhë. Homza gjithashtu. Tani, po ndërlidhim tek Bekimi. Bekimi. Bekimi me rrëfimet e ti të luftra që i ka bërë në Kroacinë, burës në ato që ne ka tregu neve, dhe më thonë, kanë qenë edhe njëra nga ato prevujat luftarak, e aortit luftarak se si luftuat njërë strategjike sen. I plagusër, ja kemi borë të armatimin, herë sheqa, herë unë, dhe më thotë, armët personore gjatë rukëtimit. Kemi kalun nga jasi që gjotaj, kujtej, atëherë, ju në beth shumë bërsh njerës, dhe unë e i di dhe venat ku jem shku. Dhe më thonë i kitë njerë, fresta kujtimit. Dhe ju në këte Musberisha, djoli tina Rapini ka qenë, ta Rapini pseudonimi, ta shë aje kishë emni një sëfë, më ka dollë me ta nena. Gëzim jasi që një shpendi ka qenë, një burim dervisha e Ngloxhan, shtu që i majnë menë shumë. Qështë ke mujtë mërujtë tonë këtë kujtesti, pas të rënë gjarjeve, 5-6, 7 mars, se në kujtime, shumë, i kishëm të fresta, po, ashtë e kishëm... Ma ka ujtë zëti pak për mjë të regutë të tjerëve, pak. A jëndi në herë dopt, ku jëndi në herë mas dopti, brenda unë i formës e uqëkës? Tane, na, e morëm përgjësit, dhe me thonë, unë e mora me uheqë kompaninë dhe këmë posë fatë që vinë nga fshoti i klinë e përshme dhe gjithë bashkëtarët e mi, dhe me thonë, e ka të tregu solidaritetin qysh edhe gati shmërin me rastin e varrimit e jashorave, tani me mirë pritjen e ushtorëve të qëkës, konkretisht mu dhe bashkëtarëve që erdhëm nga Shqipëria, kujtuhet kur hyna në oburin të unë aty të migjes, edhe krejtë fshoti erdhe. Unë e Majriu, 23 vjeqarë. Mi u full profesorat mi ishte pak rënë. Po më kujtuhet që neve na akceptun ndryshe. Si uniform, na shiqun mirë, bile më kujtuhet mirë që disa njerëzve që kanë qenë më të mëshuar, si thash profesorve, arsimtarve, unë i kam kërku me qenë ushtori tyne. E janë, ta bëjmë luftën, jam ushtori juaj. Si ishte përgjigje? Nuk kemi pas kundërshtime, grupacione, kemi kalu shumë mirë. Kjo ka qenë edhe fati imi që ma ka lehtësu shumë, dhe më thonë, dhe primtarin time. Brenda uniformës të që kësë kurini i dëpt, i pavuqishëm, i thymë. Dhe më thonë, në aty në fshotin kline përshme, fillum
vendosëm pikat e vrejtimit, rrujen, u konfrontum me Serb, u gjojtem, ka qenë nga i mulliri, që është edhe sëd, dulen mitrelejza, snajperkat, zgjotja aty për mi 6 javë ditë, dhe më thonë, konfrontimet një pas njësh me Serb, me snajperka, mitrelejza, nga i shumë pika, mirë po, unë kujtuhet shumë mirë, erdhen në fshatin Klinë e Poshtë, në Sahit Jashori, nga e prurët, me na vizitu që hajmë ka bojmë, gjithë të gjujtje, Qysh, apo bohët, aspo bohët, a duhet me najt, apo dëmtu një, a jua, rrezik shmeria, shkolla e lartë, edhe Jakub Nura erdhi me diso nga ushtarët e ti, që ndoj gjatë tër ditës aty, edhe e bërën një farë analizë, ata thanë që bile po më thujnë mu, tha Shekep Saidim, tha të ja, mërë burë, tha të ja, je konë të jashartë dhe në lufta. Pozicioni, tha, ju favorizu, tha, dhe këtu i, tha, si në sëndveç, tha, duhesh me mendu, tha, më të rjek për këtuit. Tani Suleiman Selimi në Likasë më kujtuhet, unë këshila e ashtu, dhe me më gumu, dhe i merë, tha, ushtarët, dhe të rhiqesh nga aty, tha, dilë, tha, ku ta merë menja, bashkan gjithë ju njësive tjera. Në fillim e rdullan për Kastej, për edhe aty në për Kastej, për vlen me përmend. Kishin pasor një grup i e prurve të ish armotës Jugoslave. Këtë për du me theksu, se shumë njëzë kanë thënë që djemë të ushtri që që mdojë të Kosovës nuk dujmë i hinë në komunë të kërkuj. Kjo nuk është dhe vërtet. Se ne e kemi akceptu të gjithë ata njëzë që kanë qenë të mendimit të mirë për me bërë luftën dhe rezistencën kunder armotës Serbo-Jugoslave. I kemi hynë në komandë, i kemi pranu këshillat e gjitha. Bilem kujtuhet për herët, por, unë tha, në atë ku Ilaz Kudra ishte gjollë, që në këshonë në komandan, pa fikisht, tha, meri këta e prurët, tha, shtini, tha, letë punojnë u shtalë me ta, letin dhe gjojnë, bashkë punojnë një kretë. Ishte e prurë i Gjemajt Bejta, edhe pyta Bobën ta, tha, Bobë, tha, një Gjemajt Bejta, tha, shu i djole jam, tha, mirë kë ka bo, tha. Kemal Qaqiri, Kamber Homza, Ashtoku, Islamecini, edhe për herë, por në prekaz të e për, dhe më thonë, ata e morin kompanin time, e bëjnë resht, edhe fillojnë me restrukturimet, disiplinën, spjegimin e ortit. Dhe më thonë, ju në nështrut, ushtarakve... Jo që ju në nështrum, po më ne fillojnë bashkëpunimin. Kujtuhet, ne dison nga ta dhe i uniformum, se kishë morë me se unë gjatë levizës Shqipëri, unë kam posë armatim gjithë shtesë, dhe me thonë, edhe fillum, dhe me thonë, të bashkëpunojmë, të ngrisim nivellin e moralit, luftarak në nivel matë lartë, edhe në një farfurme të akceptujmë këshillat e njërëzët cilët kanë karrierë ushtarake. Kanë karrierë ushtarake. Kjartë. Dhe me thonë, për këtu, që unë i kam bërë me bashkëpëtëtorët e mi, me sigurit ashtë janë edhe ata gjollë mundën me evakuum. Po, sigurisht, në Izbic, masakrën e dytë. Tani na, unë kemi leviz, ju kemi bashkëra një luba vetë, se ka kapos nevuj, rezol, jemi shku për fërcime, kemi posë do armatim pak matronë, sanë. Mirë, jemi gjinë, po mendoj, edhe na kam pritë formacionet tjera shumë mirë. Unë pyte... Se Izbicën? Në Izbic, me tonë drejten, tani më gotive që u bënë një vjetë e gjyës dy që rikrimin shpintime ka qeni pa mëndshëm. Në Klin. Në Klin, edhe gjithë herë i falenderej, ka jëmë shku, ka kam hongër, ka kam pi, nuk i arretave në kur, në kam mojtë shumë mirë. Të më thonë, u përqafu u shtërija shlimtore? U shtërija shlimtore, u akceptua nga të gjithë, edhe ishte e pa mëndshme, ishte e pamunshme me hje keshti për ushqim në atë kuë, se njëri të ka do ka fshote në fungni që ka posta ka qitë me hongër. Një përkroje e modhe. Një përkroje e morole, unë gretë gjithë shka, shkoj gjithë shka nivel duhur. Ndërsa në Izbic kemi qenë të lidhur familjarisht. Unë kam rëktu gjithë herë, dhe më thonë prekaz dhej për Qerez, Likashan, Makermal, Abri, Izbic, anasiltas në përfshotrat e drenicës, të më thonë gjithëherë në bashkëpunim me njësitet e formacijët dhe gjekës, në Izbici kemi posë dy bi atu në atë atyë, që kemi shku pak ma shpesh. Edhe kam posë shëk Fatmirës Monin, i cili patërën, dhe më thonë, në luftimet ku kanë qenë në Tushil, kemi shku gjithë në vizit atyë, e kujtaj ka qenë pas rënjës
së modhe në Izbicë. 11 maj vitit 1998, në rrasë se nuk e gaboj dotën. Ka qenë një ofanziv e dytë, ku të depërtoj komisaria me hinë për Izbicë. Edhe ne u gjendëm aty në Izbicë brenda rrethi, unë e Shuqeriu, Halil Musliu, Albert e Jakub Gjemojli, kështë e luftetor tjerë, edhe në gjatë rukëtimit dhe për ato pozicionet, u takum edhe me Adem Osmanin, Liman Gecin, e të tjerë që emnat nështë nuk po i kam. Këto, unë kujtuhet a i pru një qardoku të qush një Zbica, aty në anëzonë me Panziba, e në luftime e Siper, i paskan zonë dhe civil. Dhe kur kam post humbje luftimeve, formacionit e ushtrisë shqiptare diku në rreth, në Hakmer mandej në. Ata janë Hakmer në ata 13 civilt. Edhe i kanë pushkatu tek furra e bukës aty për boll dyrëve të Ajet Gjemojlit. Ishin luftime të rreprta. Edhe kur dolëm, unë pyte për rostin ma të dhimshëm që ka qenë, dhe më thonë, mas 5-6-8 morsit. Ishte kjo kur Syla Demi, Sadik Gjemojli, Adem Osmoni, Liman Geci, Shqyqeri Musliu, Halil Musliu, Jakupi, Alberti, Gjemojli, ata, dolin dhe thot nga aj pozicioni, si kur na i përcilëm ka përshkujnë, se i nitëm aty që u bo përshkatimi sen, edhe na arretëm dhe përtum dhe sa diso nga të përshkatumit ishën të gjallë. Në kështë njerës që këshën shpëtu përshkatimit? Hëshën metë aty, rotë, të palevishëm, një dy ishën gjitë manalt, kujtoj një djoli ati në Hasau, në Terizojt, ata këngatorë që kanë qenë të famshëm, një djoli ty në nëmën, së po mëjë janë gjitë, e tha, e o, hajde se dy ko kanë qëtu pak manalt, shkoj Syla edhe Sadik Gjemojli, Syla Demi, edhe i mërën, edhe ata dy i nesën, mendoj për Akinice Laush, në rukëtime si për ata kam vdekë, ndërsa aty neve në mbet një, në Kufuma, edhe e mërë aone me shqyqerim, me janol gjokën. Gajret burë, bre gajret, thët, u e burë, thët, a i një ushtorë të që kësë, bu, thët, në kufrit shqiptorë, aman i plumësëm le me hikma shumë. E, kjo, ka qenë. Kujme një ndërprejmje të marketingut dhe këthemi pas pak në pjesën e fundit për këtë javë, sepse rrëfimet e luftës sigurisht kryurin edhe emocion. Jemi këthy në pjesën e tre dhe të fundit sonte bashkë me bashkëleftetarin e Ademi Homs Jasharit dhe familjes Jashari, që sonte për në rrëfen një histori sa dhimshme aqe dhe krenare për ndërë të pavarësis apo përvetohet pavarësis e Republikës e Kosovës. Jemi e kemi mbaru luftën, vendi u shliru. Tani jemi 12 vjetë shtetë, po i kemi një 20 vjetë sigurisht liri të këti veni. Tregona, sa shkon të shpesh në prakazë? Në poqe, në liri, me ushtarët rrëth varezav që i bojnë ndirë të renëve të 56, 7 marës të pra familjës jashari që ju këni qenë në këtë luftime aty. Ta shme tonë drejten, jetoj në Skënderaj në rrëthin, shkujmë shpesh, me shuk, me familjor, për ndirë të festa. A mbo në kontakte të njëjta bashkë me familjën jashari? Me të gjithë. Njifimi, me gjithë flosimi, edhe me jashoret, edhe me gjithë njerët cilët ju kam bashkan gjitë luftës, unë për vetin nuk e kam asë një energji që muaj ta identifikoj që su i flasë me to, apo nuk përshëndetna. Unë bënë mirë me uni kjo, unë bënë mirë me uni, po nga njerë edhe ma mirë kur ulimi evakuim gjerat cilat. A i kujtoni shpesh luftën bashkë? Me të mbjetuarit e familjës jashari, bashkë me basen
kohë të fundit, Rifat, kohë të fundit unë, Lulin, me Lulin kom pas mundësi me fol pak më shumë, mund vjen shumë keq, kur e marrë besede e flasë, njerët kanë ndodhë, më kanë pyjtë rrugës, në takime instiktive, qysh ka qenë, ku që ka një mu, pse që ka bëhë dhe ka bëhë, dhe gjithë, sa e marrë atë besedë, unë vjenë shumë rranë, dhe nuk e pranoj me komuniku gjithë kënë. Sigurisht citata. Ndoshta, kjo ka qenë dhe arsyja që e ndonë në mision, për me ndëgju njerëz, dhe ato që e thamë tashë, dhe mos më pyjtë gjatë rrugës dhe beseda instiktive zanëse, Në të vërtet, është temë ndihshme, është temë ndihshme, histori ndihshme, por është edhe krenare. Është edhe krenare. Pranu që është për ne që kemi përjetu, për ne që tani kemi përfitu këtë liri, për ne që i takojmë se gjenerote, kemi çka me tregu, kemi çka me rrëfy, mirë po. Si po duket tash pavarësia jo? Pikë të dëpt më shumë dhe kur njerëzit shkojnë, bisedojnë, gjithçka në përfitime, personale. Se ka kështu ka pak që i ndryshojnë. Ushtri shqiptare të Kosovës nuk do të thotë të jesh i privilegjuar gjatë të një jetën. Mos punosh, mos jesh një i dinjitetshëm apo diçka tjetër. Nga një herë, unë e kam thënë gjithherë, hyrja e forcave të armatosura të NATO-s në Kosovë, 1999, mbyllet kapitulli e UÇK-s. Atë ne duhet të mbrojmë, të arruajmë, të trajtojmë me legjë. Edhe unë e sëtë në qurë se jam, kam qenë ushtorë i mirë, gjatë luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës, sëtë e kam diviju rrugën, mos ma identifikohu që këndi me të këqijat e mija sëtë. Sepse, ajo është kapitulli ma indritur i historisë të unë komtare. Do të thotë, këtë e kam pikë të dëpë, sepse njerëzit këshyrin ko, emra, po rostet të cilat i identifikojnë njerëzit të cilat nuk kanë mujt gjatë rukëtimit, nuk kanë mujt me mbojt, ndoshta atë që e kam bërë me përgjithsi dhe mdhejë. Si bashkëluftari i Ademit dhe i Hëmës Jasharit, komandantëve tonë legendarë, a je knosër me të arritat e këti vendi? Me tonë të drejten, nuk është gjithçka zi këtu. Mje për kroha sakrifices, bindjes që ne kemi bërë, unë më ndaj që nuk kemi realizua së 50%. A kështë e me qenë i knaqër, komandon dhe legendarë, në që ose ishte gjallë? Me komuaj nuk ishtë ndodhë shtu heqë. Po thonë nuk ishtë ndodhë shtu heqë. Kështë ka ndryshë. Po thonë që po të ishte gjallë, komandon dhe kështë e me qenë ndryshë këve? Gjithë ka ndryshë. Edhe lufta ma të tjeshme, edhe organizimin njerëzbe, gjithë shka ndryshë këshme që. E tha që... Bindja ime. E tha që ku e një këthy në vendër ju në klinët si ushtarë të UÇK-s, e keni prit një... e keni par një masovizim të madhe, një pritjet madhe të bashkëtarëve dhe njerëzve që i ka në thua ty. A ka tash një respekt të tilë për ushtarë të UÇK-s? Si për trajtu atë ka kategori? Maspore, ushtarët duhet me trajtu vetën ma mirë. Që do të thotë? Ushtori UÇK-s duhet me ditë ku e ko venin. Unë më ndaj. Edhe mësë me keshë përdur kontributin që ka bërë ndaj atë dhejot. Po të thamë, unë e qysheni vetën. Nuk e një vetën ma i privilegjum se ju. Apo dikush tjetër që s'ka posë fotin me qenë fizikisht në emblemin ushtri shqiptarë të Kosovës. Unë e ndija atonë që e kam kryu obligimin të tim ndaj atë dheut, edhe falenderoj shumë bashkimin, familje ashori, shukët e tja që më kanë mundësu edhe më kanë pranun rrethin e tyre. Se vetë pranimi jem të këta, dhe më thonë, më kanë ngrit nivelin e ndërgjegjes, nivelin e bindshmëris për luftë armatosur, e të tja. Ndërsa, kontributin për shirimin e vendet, mësë më ju me e të bërq popullit, sepse ushtrinë ka bërë populli. Po të thëmë një fjollë që ma pa thëmë në sholë bajgues një plakë. Kur në po, ushtarëve aty edhe, si kur heziteshëm ka pak me full me emna, tha me gjitha rejnë ish lirë, tha. So, te keni mirë, tha, me miletin, e ju ma mileti, tha, s'ko hyqy me të, tha, që ju prejkë. Dëmë thonë, kur të dëmë populli? Kur të dëmë populli,
arritjet janë pa diskutueshme. E, për, mendoj që për luftën e lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, po flasë gjithë në cilësi të ushtarit të UÇK-s, gjithë prekrojet sa do pak e vuke që ka qenë nga një nën, nga një mutër, vlo, nga unë të ndryshme, ka, për neve ka qenë zemër e modhe. Dhe kontribut për luftën. Kujtuhet vlenë të përmendet, kujtuhet kur kemi qenë masërënjës të Likashanin Qerez e të Kjashorajt, kur në fushë Kosovë nisën nënat mutrat me nga një bukë në dorë, dhe thamë dreni që jemi me ju. Ishte me cim për ju. Ka që pra më ndesha unë e Prishtinën e një muj a dy maherët. Maherët. Maherët, që gjithë shka ishte e hekurt, gjithë levizje ishte rëzik, u që unë atë nona të mutra dhe nisën drejt drenicës. Dhe me thonë, edhe ajo, ajo non që ka qenë aty, e ka me ndu që s'po bëndi që ka të modhe, po një bukë po du me qunë drenicë. Dhe s'ka mujta e morë për të rejthit fushë Kosovës. Po aja ne ka pruneve një moral të madhë. Shumë të madhë atje. Shtu që për gjithë ata që kanë kontribu, të pakten moralisht që kanë përkrohë shtrinë qërimtore të Kosovës, ata janë gjithë njerëzit më të ndershëm, edhe mos ju jetë zhjek, edhe në rasin nuk kanë qenë nën uniformin në UÇK-s. E kanë dhonë kontributin. Sepse ata e kanë dhonë kontributin e vetë, edhe në që se vetëm moralisht e kanë përkrohë luftën e UÇK-s. E mostim anena nuk e kanë dëmtu. Shaki, unë duhet të falendëru që ke qenë prag të privitohet pavarësisë rrurikës të Kosovës, duke të ruhë fat dhe shëndet dhe duke ju përgëzu për sakrificën e bon dhe për luftën që keni bon, ne ja urojmë ju vësonte këtu pavarësinë e rrurikës të Kosovës privitohet e 12 të shtetit më të rinë botë, duke ju uruar dhe njerë pra shumë fat, shëndet dhe gjatë. Faleminderit edhe nga ju, faleminderit edhe nga të gjithë ata që interesuan për luftën e drejtë ushtrisë shqiptare të Kosovës, edhe uroj që të kemi figura sa më unifikuese, të cilat me të vërtet kontribuojnë, punojnë në reorganizimin e shtetit, të mirëqenjes, për cilën më shumë ndikon nevojë qytetari, edhe pasardhësit e familjeve që kanë sakrifikuar. Uroj që të kemi gjithëherë figura siç është Adem Jashori, Homza, tani Rifat Jashori, të cilët i unifikojnë popullin e të morën shembull dhe lidhtu në politikë, sepse nuk kryhet obligimi ndaj të rënëve në luftë duke shku me morë një selfie të vurri, edhe me thonë e kreva se kërë qita një kurur, të një komandant atë një veprimtar. Obligimi ndaj vendit, ndaj gjokut, dhe kryhet vetëm atëherë kur të realizohet amaneti edhe të kryhet mirëqenja për të mbijetuarit edhe gjeneratat e ashme, të cilët duhet trajtim të mirë fjellët. Falendit shumë. Publikit dashur, ishim në këtë rrethim e real nga bashkëluftëtari i Adem Jasharit edhe Homs Jasharit. Ne nga këtu krejt shqiptarëve ja urojmë 12 vjetorin e pavarësisë Kosovës dhe kujtojmë sakrificën sublime të familjes Jashari dhe çdo ushtari të rën për lirinë që sot ne e gëzojmë. Ushtarë dhe njerëz që kanë rënë për këtë vend. Faleminderit shumë. Urime 12 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Urime. Faleminderit. Faleminderit shumë. Marketing. Kosova e o Shqipnia.
dragës time për Shqipni. Ka bërë cjela I drini zi Dhe unisa për me arde Por si vala e drinit varde Dhe unisa për me arde Por si vala e drinit varde O zamadani via via Mosht Mosova e është Shqipria Resi zemër qiftelia Sa e madhe o Shqipria Zamadani via via Mosht Kosova o Shqipria Resi zemër qiftelia Sa e madhe O Shqipëria